Të nderuar teleshikues, familjar, publik, shqiptar, kudo që ndodheni, ja ku kaloi dhe kjo javë dhe ne ndodhemi sonte në transmetim të drejtë për së drejti në kërkim të fatit të personave të humbur dhe të zhdukur. Jemi gjithmonë në valë të televizionit publik shqiptar, në valë satelitore dhe toksore. Të nderuar miq, kaloi kjo javë një javë vërtet e ngjeshur me kërkime, investigime, hulumtime për rastet që ne pra janë të denoncuar në emisionin tonë për rastet që ne kemi publikuar javën e kaluar dhe në fakt ka pasur informacione të shumta, ka pasur të dhëna të cilat ne i kemi verifikuar hap mbas hapi në bazë të gjithë bashkëpunëtorëve të emisionit tonë, aty ku vinin informacionet. Unë fillimisht do doja ta nisja këtë mbrëmje duke falendëruar të gjithë ata persona të cilët nuk kanë ndenjur indiferent, por kanë ndihmuar me informacione, me të dhëna për të gjitha rastet që ne kemi publikuar në emisionin tonë. Dhe këtu një ndihmës të veçantë do të doja të falenderoja prapë të gjithë ata të cilët kanë dhënë ndihmës të veçantë për historinë e djalit nga Malizi prej Lucaj, për të cilin ka pasur informacione jashtëzakonisht të shumta. Këtu dua të falenderoj dhe policinë e Kavajës për një bashkëpunim që ka pasur me emisionin tonë gjatë gjithë javës hap mbas hapi për një person i cili dyshoi se mund të ishte prej Lucaj. Në fakt, fatkeqësisht, ne kemi lajmëruar me njërë familjarët, ka pasur një ngjashmëri shumë të madhe me këtë person, por me ardhin e familjarëve nga Podgorica në Shqipëri, pra në Kavaj, e kanë identifikuar personin dhe kanë dalë në përfundimin se nuk ishte djali i tyre, pra nuk ishte prej Lucaj. Në fakt edhe ky person i cili është mbajtur dhe është kuruar pra dhe nga policia e Kavajës duke e çuar në spital dhe duke e kuruar pasi gjendja e tij shëndetësore nuk ka qenë fort e mirë, nuk dihet se kush është. Gjithsesi, ne jemi këtu për të kërkuar fatin e prej Lucaj dhe një herë sonte do të fillojmë me publikime, pra jo vetëm të historisë prej Lucaj, por dhe rasteve të tjera do të kemi shumë në fakt sonte dhe unë do të doja vëmendjen tuaj të nderuar teleshikues, të gjithë ju që ndiqni emisionin tonë sonte mund telefononi drejt për së drejti në numrat tanë të telefonit të cilët i keni të afishuar në ekran. Pra janë tre numra fiks ku ju mund të telefononi dhe të lini informacionin tuaj, por gjithashtu në dispozicionin tuaj është dhe numri celular në të mund dërgoni informacion nëpërmjet SMS-it. Gjithashtu në dispozicionin tuaj ju mund denonconi raste dhe në faqen tonë zyrtare, mund të jepni informacionet tuaja. Pra gjithmonë nëpërmjet postës tonë elektronike në faqen zyrtare, të cilën e keni të afishuar në ekran, por mund të bëheni aktiv dhe në faqen në rrjetin social në faqen tonë zyrtare në Facebook. Pra njerëz të humbur, në të mund të dërgoni dhe mund të praflisni me pjesëtar të stafit e emisionit tonë drejt për së drejti këtë mbrëmje. Në fakt do të nisim këtë të mërkur në sloganin që na ka shoqëruar për vitet të tëra. Le të bashkojmë të gjithë ju nëpërmjet informacionit, ne nëpërmjet kërkimeve tona dhe le t'i kthejmë këta njerëz në familje. Unë do doja të ndalonim pikërisht në një blok pasaportash televizive dhe njëherë të gjithë ju që i keni parë diku këta njerëz, që dini diçka për fatin e tyre, mos qëndroni indiferent, por mendoni se dikush ka humbur në familjen tuaj dhe le të bashkojmë të gjithë për t'i kthyer këta njerëz në familje. Një informacion që ndoshta për ju për momentin mund duket jo shumë i rëndësishëm për ne dhe për familjarët e këtyre personave, është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ndjekim bllokun e parë të pasaportave televizive dhe kthehemi menjëherë në studio. Thank you.
Jemi kthyer në studio, pra ky është bloku i parë i pasaportave televizive. Për çdo person pra që ju dini diçka dhe i keni parë diku këta njerëz të cilët rezultojnë të humbur ndër vite, do t'ju luteshim të kontaktonit këtë mbrëmje me ne. Vazhdojmë rrjedhën e emisionit sepse sonte do të kemi shumë raste për të publikuar dhe stafi im ka përgatitur një blok pra rastesh të tjera për të publikuar dhe do t'ju themi se deri ku kemi arritur ne me kërkimet tona dhe ku kemi ngecur për momentin dhe kemi nevojë shumë për ndihmën tuaj. Fillojmë pa humbur kohë edhe një herë Bernard kthehemi tek historia e Prel Lucaj, një rast të cilin ne publikuam pra edhe javën e kaluar, në fakt 3 javë rresht është publikuar në emisionin ton dhe shumë informacione kanë ardhur në adresën e emisionit ton. Megjithatë, ja ku jemi sërish sonte dhe vazhdojmë të kërkojmë gjurmët e tij, apo jo, pasi nuk është gjetur ky person. Atëherë, siç e thatë edhe ju në fillim të emisionit, vazhdojmë të kërkojmë fatin e Prel Lucajt, 46 vjeçarit nga Mali i Zi, është shqiptar i Malit Zi, për të cilin akoma nuk dihet se ku mund të jetë vendodhja e tij e saktë aktuale. Në fakt, qytetarët nga qytete të ndryshme këtu në Shqipëri dhanë informacione, duke nisur qoftë nga Shkodra, nga Tirana, nga Durrësi, Kavaja, Vlora, Firi, dhanë informacione për persona të ngjashëm me Prel Lucaj. Pjesa më e madhe e tyre janë verifikuar ata, në fakt kanë qenë edhe qytetarët të cilët më vonë në bazë të dhënave që ne u kemi dhënë, kanë vajtur dhe kanë verifikuar personat, kanë verifikuar personat në fjalë dhe nuk kemi pasur të bëjmë me Prel Lucajn. Sidomos për personin që u tha në qytetin e Kavajës që ju e anoncuat, nuk kishte të bënte sepse erdhën vetë personalisht motra Prel Lucajt, e shoqëruar bashkë me një kushëri, vajten dhe e panë në spital, por nuk ishte Prel Lucaj. Faktikisht ai, siç e thatë edhe ju, mund të jetë një person tjetër i cili i mungon familjes dhe ndoshta për këtë arsye edhe spitali i Kavajës apo organet e policisë duhet të gjejnë një mënyrë për ta rehabilituar këtë person. Por nuk ishte tani për momentin me rëndësi është të kërkojmë fatin e Prel Lucajt. Dhe siç e kemi thënë vazhdimisht, ai është një person relativisht shumë i gjatë që të jetë të themi një shenjë dalluese për të dhe mendohet se qarkullon si personi pas tre endet rrugëve pasi nuk ka një vend ku mund të flerë. Pra, një shenjë dalluese të gjithë ju që jeni duke ndjekur foton e tij. Pra, ky person është shumë i gjatë, është rreth 1.90, apo jo, Bernard, është i gjatë, është ka theksin, është shumë i dobët, ka theksin e shqiptarëve të Malit të Zi, origjina e tij është nga Podgorica. Këto janë të dhëna të cilat ne mund t'ju japim dhe ndoshta ju ndihmojmë për momentin për të gjitha informacionet që ju jeni keni dërguar pra gjatë gjithë javës në lidhje me një person të ngjashëm me të. Pra kanë qenë dy pista. Njëra ka qenë e përqendruar në qytetet Kavaj, Durrës, Rogozhin, Fier dhe tjetra ka qenë këtu në Tiranë. Në fakt kemi menduar se personi që është pra kapur dhe nga policia e Kavajës dhe është çuar në spital mund të ketë qenë ky person i cili është parë në disa vende pra afër Durrësit, Kavajës, Golemit, na kanë thënë në Fier, ndoshta ka qenë njëti person, ndërsa për sa i përket pistës së Tiranës nuk është se kemi zbuluar diçka konkrete që të na çojë vërtet në gjurmët e Prel Lucaj. Prandaj sonte do t'ju lutesha edhe një herë të gjithë personave që e kanë parë të zotrit të kontaktojnë me një herë me emisionin tonë dhe njërë është 1.90 i gjatë dhe është shumë i dobët. Këto janë tipare të karakteristike të këti zotrie. Ndërkohë që do të kalojmë në... Po, do doja të bëja publike edhe një herë të dhënat e një rastit të cilit është i hershëm në arkivin e emisionit njërës të humbur. I përket 36 vjeçarit Sokol Tërvolin, qofse regjia na ndihmon me foton. Ai ka shkëputur kontaktet me të afërmit që prej datës 23 maj 2004 nga Firenze, Italisë. Në fakt është një mister i vërtet mënyra se si ai është zhdukur. Ai ka dalë me atë datë nga banesa ku qëndronte në Firenze dhe askush nuk di të thosë se çfarë mund të jetë bërë me të. Është një zhdukje jashtëzakonisht shumë në fakt e habitshme për familjarët, sepse të paktën si që thonë ata nuk ka patur asë një lojë arsye që aji të shkëpuste lidhjet. Por gjithësësi ne mbetemi me shpresë ndoshta dikush nga bashkëqytetarët tanë që na ndjek në çdo vend të botës mund të di diçka rreth tij dhe mund të na lajmërojnë. Duam t'ju themi gjithashtu se siç kemi marr informacione, ai ndoshta mund të jetë paraqitur dhe me një identitet tjetër i cili nuk është i tij.
është mund të jetë paraqitur si shtetas i Kosovës, pra shqiptar nga Kosova, me emrin Naser Shala. Por të dhëna të tjera shumë të qarta për të nuk ka. Dhe diçka tjetër, Aida, doja të thoja se disa shenja dalluese të ti, si që kemi marrë vesh nga familjarët, është se në ka patur një tatuazh të madh në form dragoj në kraun e majt dhe një shenjë të çarë në vetullën e djathtë. Sigurisht që këto shenja të veçanta janë gjithmonë shumë të rëndësishme tek rastet e personave të humbur, sepse shumë tip fare mund të ndryshojnë, por shenjat e veçanta janë ato që bëjnë diferencën. Ndërkohë që të dhënat të tjera rreth historisë së tij ju do t'i gjeni dhe në faqen tonë zyrtare në Facebook, mund të hyni në këto momente dhe nëse e keni parë diku këtë person, pra keni shumë mënyra për të kontaktuar këtë mbrëmje me ne. Kalojmë dhe njëherë tek historia e Bleona Matës. Benar, nënën e Secilës e kemi sërish sonte në studio, mi mbroma bukurie, mirë se ke ardhur. Unë do doja të bënim dhe njëherë publike të dhënat e vajzës së vogël për të gjithë ata persona që ndoshta nuk e kanë parë, ndoshta nuk e dinë historinë e saj. Japim dhe njëherë të dhënat e Bleonës dhe foton. Bleona Mataj është 9-vjeçarja e lindur dhe e rritur deri në momentin e zhdukjes në Zapot të Kuksit. Ajo ka qenë 6 vjeçë gjysëm kur ka humbur, ndërsa sot do të jetë gati 10 vjeçë. Që prej datës 22 maj të vitit 2010 nuk dihet asgjë rreth vendolljes së saj, por të paktën nga të gjitha informacionet e mbledhura, qoftë në redaksinë e misionit Njerëz të Humbur apo nga organet kompetente që po ndjekin çështjen, mendohet se vajza është rëmbyer, ndoshta për qëllime trafikimi apo për të birësuar, ka shumë mënyra dhe pista të tjera pastaj që burojnë nga kjo e dhënë mundësia e rëmbimit të saj. Në fakt ne vazhdojmë ta publikojmë çdo javë për vetë faktin se tema është shumë e ndjeshme. Përderisa kemi të bëjmë me një fëmijë. Të dhënat nuk janë gjithmonë konkreta, Aida, por natyrisht persona që ndjekin emisionin Njerëz të Humbur nuk kanë qëndruar asnjëherë indiferent. Sa herë që një fëmijë ngjan me Bleonën ose e shohin në rrethana të çuditshme në përvende të ndryshme, sidomos në shtetet e fqinj, na kanë lajmëruar gjithmonë dhe na kanë orientuar për të parë pista të ndryshme. Deri në këtë moment ne nuk kemi arritur të gjejmë diçka konkrete, pavarësisht se informacionet dhe telefonat shumëta vinë nga Greqia, ende nuk mund të themi me siguri të plotë se i kemi rënë në gjurmë. Por mbetemi me shpresë, gjithnjë edhe duke marrë parasysh se është një fëmijë i vogël që i mungon të ëmës prej kaq kohësh, ndoshta prapë qytetarët nuk do rinë të heshtur, por do na ndihmojnë me informacione konkrete për të. Në fakt, javën e kaluar unë ja thashë edhe bukurisë, ka pasur një informacion shumë të rëndësishëm i cili ka ardhur për te oqeanit dhe na ka çuar çuditërisht, sonte do ta bëj publike. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne me njëherë kemi çuar vullnetarët e emisionit tonë për ta verifikuar nëse kishim diçka konkrete për Bleonën apo për ndonjë vajzë tjetër, megjithatë për momentin nuk është se kemi zbuluar pra diçka që mundet të përputhet me Bleonën dhe me fatin, me historinë e saj. Ndërkohë bukuria, unë do doja të të pyesja, gjatë kësaj periudhe, gjatë kësaj jave, ju keni zbuluar diçka tjetër? Mirëmbrëma, Ida, dhe të falenderoj shumë për gjithë informacionin që kontrolloni, verifikoni, sepse kam një besim shumë të madh tek emisioni juaj. Unë nuk pushoj një sekond, pyet në prokurori, në polici, në Interpol, në shik, në dhe vazhdojmë të kërkojmë, vazhdojmë sot kërkimin e Bleonës dhe unë nuk e shoh një drejtësi kur 5 vajzat rinë të lira, fëmija 4 vite nuk ndodhet pranë meje, shteti nuk merr masë ashtu si që duhet ndaj zbardhjes së Bleonës dhe mu më duket kretë kjo punë e pa drejtë. Për dirë sa nuk arrestohen 5 vajzat, fëmija nuk ka se si të zbardhë, sepse rruga në fillim, ku ashtë dukur Bleona në malin e pikollimës të lidhke me dragajën dhe shumë persona mund të kënë pashet kanë lidhë rrugën me dragajën, kanë lidhë rrugën më rëgjosin, kanë pas shumë pista për të ashtë dukur Bleonë dhe për këta, ka ardhe dhe gazetari radioshare që me dhanë një informacion që ka bërë policia e dragajit e Kosovë, sepse anë diçka që fshet mes familjes. Dhe është një krim shumë, shumë i vështirë. Pra, unë në përshëndetje zotrinë, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, përshëndetje për këtë emision kaq fisnik, që shpresoj se të gjithve ju bën nderë. Kam ardhur këtu për të respektuar këtë nënë që po bën tani në maj 4 vjetë që digjet e përvlohet
derisa dikush bën pazarleqe me një engjull të vogël. Jam këtu nga mëshira që kam për atë fëmijë. Jemi shumë, ndonë së shtetet të ndryshme, du më thënë, po jemi shumë afer, dhe njëra nga pistat që dyshon të edhe vetë bukuria, ishte Dragashi, dhe ditën unë këtu nuk jam për të ndihmuar diçka në gjetjen e saj, po vetëm që të evokoj ato ditë kur humbi, dhe policia e Kosovës ka qenë shumë e mobilizuar, madje edhe sot po bëhet ushtri atëherë ishte trupat mbrojtëse të Kosovës, kanë gjurmuar pothuaj se 3 ditë dhe për një herë është janë të requr. Ka qënë këthemi në kohë mbrapa, këthemi në datë 22 maj të vitit 2010. Pikrisht. Ju vini nga pikrisht nga një ta zonë ku dyshosh, nga familjarë, se mos ndoshta mundet këtë qënë një urkalimi për të... Po, sepse me afer e kanë Dragashi, se sa të shkojnë në Kukës. Dhe... Ne si Radio Sharri jemi marë, e kemi trajtuar këtë ngjarje, sigurisht ka qenë edhe hot news që a themi ne, dhe kur për një herë është u tërhoqën policia e Kosovës dhe trupat mbrojtëse të Kosovës, ne na bëri përshtypje kjo dhe u interesuam se përse bën këtë veprim, do më thonë, përse nuk vazhdojnë të kërkojnë. Ata thanë që ne kemi kërkuar, ne mos kam betur diku në malë, dhe që ta shpetojmë, por pas taj, për te lajmit, kur kemi shkuar, kemi kuptuar se i kanë ra në gjurëm se dikush nga familja ka dorë, dhe kur kanë dashur të bashkëpunojnë me policinë në Shqipëris, nuk kanë parë seriositet, dhe kështu që në heshti janë tërhequr dhe ja u kanë lënë në dorë, dhe më thënë, vazhdojnë e ju, po ta kishim ne në dorë, do të vepronim ndryshe. Kjo që thotë dhe bukuria, për deri sa drejton gishtin, dika. Sigurisht, ka persona që dyshojnë... Duhet izolohet për një herësh deri sa të zbulej diqka. Në fakt, unë ju falenderoj që ju keni arë sonte në studio për të mbështetur zonjën Bukurie dhe për cilë një realitet tjetër që nuk është publikuar ndoshta deri tani, përsa i përket të zonës e Dragashit dhe qëfar është bërë, qëfar lëvizje ka bërë dhe policia e Kosovës. Në ato vite, në fakt edhe policia shqiptare me asë sa jemi në ndjeni edhe me kontaktin që kemi pasur, janë përqëndruar pikërisht në malin e Zapodit se mos ndoshta vajza mund të kishte ngelur diku në mal. Dhe në një farë mënyre, të paktën nga kërkimet që ne si gazetarë kemi bërë, ndoshta kanë haruar rrugën e vërtet se ku mund të jetë quar Bleona. Fakti se edhe policia e Kosovës e ka pasë të dyshim që njëri nga familjarët është implikuar, ne në fakt e kemi pasur që në fillim, sepse, unë do t'ju them të edhe për teleshikuesit, në çdo histori, rëmbimi, dhe sidomos kur kemi të bëjmë me fëmijë të vegjël, ka gisht dikush nga familia. Dikush nga familia, dikush nga rrethi shoqëror, ndonjë i afërm, ndonjë komshi, dhe në rastin e fjalë, vajzën e kanë marrë pra nga qendra e fshatit dhe e kanë çuar në mal. Një e afërmja e familjes, e cila ekziston, është, e kanë quar në majtë malit, aty e kanë pritur 4 vajzat e tjera, kur, çuditërisht, njëra prej tyre është dhe halla e vajzës, dhe vajza që nga i moment është zhdukur. Në fakt, unë i kam pasur në studio të 5 vajzat, janë marrë në pyetje, ne si staff kemi dyshimet tona, të cilat ja kemi shprehur dhe organeve kompetente, por nuk e kuptoj përse të 5 vajzat nuk janë marrë në pyetje dhe nuk janë arrestuar që në momentin pasi ato janë personat e fundit që kanë parë një fëmijë të vogël, si që ka qënë Bleona në ato vite 6 vjeç. Unë shpresoj që sonde së bashku ne të sensibilizojmë të gjithë teleshikuesit, të gjithë ata që ndjekin emisionin tonë, dhe unë do t'ju lutesha edhe njëherë së domos bashkëshatarve të zonjës Bukurie, të Bleonës e vogël, do t'ju bëj thirrje sonde të gjithë atyre që jetojnë në fshatin Zapod. Të gjithë ata të cilët din të vërtetën, që kanë parë diçka për Bleonën dhe deri më sot kanë heshtur, bashkarisht Bukurie ne të shpresojmë që sonde të telefonojnë emisionin tonë dhe të na tregojnë si është ajo e vërtet. Të falenderoj, Aida, po nuk ishte mundësia të zgjatë ke një rëtu, ke një fëmijë 4 vite, për dirë sa familjarët nuk lemruan policin, unë të antosha, thosha lemroni policin, se unë i di karakteristikat e fëmijës tim, që në malë nuk mund të këtë shpinë e din të shumë mirë. Lemroni baban e fëmijës i jo, lemroni policin i jo, lemroni këta, isha shumë e bindër se ishën të mhetë me hile mbra pa shpinë. Lemroni familjarë jo,
Lemroni mërë babën e thmi një stret dit nuk e din të se ardu një, jo po të digjon kush. Lemroni mërë policin, jo. To ashtë koke kam familja në shduke në blos. Nuk e di që përfitim kam da një angjeli. Nuk e s'kam dërim, nuk e di që të. Me gjitha të bukurie ti do bëjsh e fort, apo jo? Do bëjsh e fort që të përbalosh të gjithë... Shpërbalosh të rdukin e fmi, dërshën të banin operin pa djenin time, e rdukën pa djenin time, që përfitoj nuk e di që për asti përfituan të rdukin bleonën, a i da nuk më më ngon shumë, po që me edhe në shdo ditën, po që me edhe në për ta, sepse këtë shetën familje, si guzon e familje të humbe fine djali, si guzon pa shofe viran e person, dhe mos ta tregoje kush ishte personin, në kretë mujtë e ta, ta vjeri ta dhije dhe të thosë nuk dhija s'gjë, dhish dhe ta ban të operim, pa qenë unë djenin, pa qenë baba i thmisë në djenin, kja është komplet, di certifikata në zori, kuj qëj, kuj tja, dhe duhet mërët në pidje, si ka 4 vite nuk e qajnë kokën pratëmi, ku do ndodhin divorce, nuk e kam problemata, po thminjat kërkoti për bashkë, vetëm tje se gjalla jo, se ku këthet, se ku dëshiron trije, ashtë jetë asaj, ashtë pona asaj, për e din shumë mirë ku e kam quar blionën, pse heshtin, apo, unë nuk kam durim, unë vetëm do të baj veqësi, nuk durët më kërë vajza ime, nuk djetë ko ashtë dhe në gjendja ashtë. Unë s'kam jetë tjetër përveç di fmi dhe miqë, për të presë mo, kërkon nga organet kompetent tas një rrugë zgjidhje, kërkon gjithan tas një rrugë zgjidhje, kërkon nga familjar tas një rrugë, ku të mbite mund tani, ku të shkoj, ku të drejtoj mo, për desa 4 vite nuk e laj, nuk e mësoj, nuk e shkolloj bleonën, që për të baj, kura jo tash i bjen me kanë klasë 4 dhe akoma nuk është full të mparë, njëta asaj e ka shku tërë, fatë, Fatë zinë dhe familjarë, patit, që farë dhe bajon, ku shkojmë, o nuk kanë andër vend, qëshën qështë botës shkollat i kam kërkuar, ato e din shumë mirë, pëse e fshehin, ku e manë, kujtja kanë dhanë, ku e kanë quar, vetëm të tregojnë se kujtja dhanë turpin për sërilje të manë, ku e quan leonë, kujtja dërguan për trafikim, për shfarë u mashtruan ata dhe deshtën pjedhin turpë në bitë tjetë, kër ato janë kënd Koke kam turpi, e din shumë mirë kërë t'ja dhanë bleonën dhe nuk të regojnë krimin. Unë i bajnë thire dhe njëherë ministrit me në shumë, o të zbarë dhe qeshtja e bleona matës, ose jo do të bajnë vetë gjithësi dhe nuk e dishoj këta aspak, jo 5 vajzat, po 5 familjarët i qes nërë, i hedhi nërë dhe nuk e kam problem jo, pare. Bukurie, unë e kuptoj dëshpërimin tëndë, edhe unë jam krateje edhe unë së bashkë me stafin tim të ta kam thënë që në fillim. Me gjitha të ndëruar mi që janë është zemrimi dhe ankthi një nëne e cila nuk e di ku e ka vajzën dhe unë jo pa qëllimi a lashtë të minutaj që ajo të shprej atë që ka në shpirë dhe në zemër, sepse sonte ndoshta ose kjo emision është vetëm dritare ku ajo mundet të kërkoj vajzën e saj, nga s'ka shkuar, si që të dëgjuat dhe ju, në katrokitur në shumë dyrë, me gjitha të ajo me ndonë dhe dyshonë se ka persona, si që janë të pesta vajzat që din se ku ka shkuar dhe qëfar është bërë me bleonën. Sonte ajo bëri dhe një apel pjesës tjetër të familjes, që çuditërisht unë kam thënë edhe një emision më përpara, baba i vajzës, pjesa tjetër e familjes e cila ka heshtur, nuk e dim nëse ata janë duke kërkuar në heshtje, por gjithsesi, unë do doja të bashkonin forca së bashku me këtë nën, e cila vjen çdo të mërkur në emisionin tonë për të kërkuar vajzën e saj, le të bashkonin forcat bashkarisht për të kërkuar bleonën, për të kërkuar gjakun e tyre, për të kërkuar vajzën e tyre. Unë ju bëj thirrje sidomos organeve kompetente të policisë, prokurorisë. Do doja dhe njerë të hapej çështja e bleonës, do doja dhe njerë të jepi rëndësia e dur, pasi dhe ne kemi rezerva tona, por së dëgjua dhe nëna e vajzës, ka rezervat e saj përsa e përket kërkimeve dhe gjithë procesit që është marë pra në lidhe me bleonën dhe sidomos me dëshmimtarët që kanë gisht në zhduke në saj, gjithmonë simbas dyshimeve që ka hedhur nëna e bleonës, zonja Bukurie Mataj. Prandaj, unë do të bëja një thirrje sonte për Ministrinë e Brendshme, për Drejtorin e Përgjithshëm të Policisë, për Prokurorin e Përgjithshëm, për të hapur dhe njëherë dhe për t'i dhënë vëmendjen e duhur historisë së vajzës së vogël të rrëmbyer në malin e Zapodit tashmë, Bleona Mataj.
Edhe një herë bukurien e do të bëjmë thirrje sonte, do t'ju bëjmë apel të gjithë atyre njerëzve të cilët ndoshta mundet të ndihmojnë për të zbardhur fatin e Bleonës. Le të shpresojmë që deri në fund të kësaj mbrëmje ne të kemi diçka konkrete për Fati Bleonës nuk mund të zbardhet, Aida, në qoftë se nuk mund të arrestohen 5 vajzat. Kur 5 vajzat që janë dëshmitar të Bleonës, rrin shumë të lira, unë kam një hamendje që nuk ka asnjë punë ndaj policisë në lëvizje. Mm-hmm. Sepse Qamilja është autor që e mbashtroi me qërkullata ma mbërsira, e dërzoj me spes vazave dhe pastaj e din ato se si e shdukun dhe e din ato kujt ja dërzuan. Ato e din shumë mirë se ku ndodhet, ato e din shumë mirë se kujt janë kanë dërguar vajzën, po gjithse si ato përsëri le ta man turpin për veti, po le të tregojnë personin se kujt ja dhan vajzën, unë ti dëgjoj zërin vajzës time, për mu kjo ja vlen. Unë nuk e di qëfar njerëz dhe qëfar rrethi familjar janë, që nuk bëjmë shirë ndaj fëmijës, po tjetë një fëmijë huaj, duhet kesh shumë një dhimbje, që edhe dhimbje që nuk te kalot, sepse për Zenielin i kanë dodhë 4 vdekje në shtëpi, për dirësa i dulë nusja, djali, vajza, djali, dhe unë e bëjmë pa qudishme, nga familjarët, jo dishoj, për akuzoj shumë, se marri morën edhe djalin 3 mujtë ditë, në mbas zhdukjes vajzës, nuk pash edhe djalin tim me si imagino, ku arriti kulmi, i një krimit, më rimërnin edhe djalin, e mora me forë, mëse deshën të bani një plan, jarë zakonisht se si u pjell ke mendja ati nësu, se ku të doshin të largoshin, se ku të doshin të shkonin, vetëm ato t'japin. Bukurie, ti mendonë se ndoshta në zhdukjen e vajzës mund të ketë gishtë edhe pjestarët familjes, brënda? Pa tjetra, Ida, sepse një dit, unë zorë certifikata Bleonës, dhe me thanë ditën e prejnë të ditën e shtunë Bleona u zhduk, e mori vjeri, e qoj për të nëzirë certifikat pa djenin time, dishti ma bon përim pa djenin time, pa djenin e zanje. Se mendojnë këtë gjë, Bukurie, keni pas në divergjensë për para se të ndodhë kjo historike, ka ndodhur diçka në familje që ndoshta është të rënditur dhe mendojnë se mund të kënë pasur... Divergjensë, ato dhe me thanë, unë si nuk se kam respektu jashtë zakonisht shumë, për babë e birë me zveti s'kanë pa asë një loj mirë kuptimit të ullën si familjar, të shtrën muha betrash, të kënë mirë kuptim djalin dhe i babës, apo baba të shtrën një muha betrash. Pra s'keni pasur asë një loj divergjense apo kontradite në përpara se të ndodhë të historia? Zenieli me Zamin, asë një loj muha beti s'kanë nuk kanë pas respekt dhe njëri tjetrin. A nuk kanë pas gjithmonë kontradita me njëri tjetrin? Absolutisht. Dhe me tha nuk kanë pas respekt për njëri tjetërin. Edhe sot pa nuk i pas njëri. Doja të bëja dhe një pyetje tjetër, ne bashkë dim, po edhe njërë të rikujtojmë. Në kohën që ka humbur Bleona, ku ka qënë baba i vajzës? Ashtë në Maqedoni. Në Maqedoni, ku punon të si emigrant. Po, unë dirështë ata të telefonoj. Tha ti telefonon Zamin, tha po ti nuk rrimo këtu. Më detiroj Zenieli që 3 ditë, i ati vajzës nuk e dinte se që ndodhësh në shpi, kur ka shku një bashkëshatar për të punuar. Dhe lajmin e ka marrë nga dikush tjetër. Po nga dikush tjetër, se ki nuk thëke që ta telefonojnë, shikot humbe fëmija, të shënë gjithë fshati dhe baba i vajzës të rije lirë, këta e kam pas dhe me thanë kërcenim nga vjeri. Oke, atëre ne do të qëndrojmë gjithsesi, do të presim telefonata dhe informacione, me sa shikoj filluan telefonatat e pare. Në bantirve gjithë shqiptarve, si do mos në emër Bleonës, në vetëm një fëmijë, kush e ka parë dhe kush din informacion të sakt për Bleonë, vetëm në shenën e djegur, se ajo nuk është më një fëmijë, si kur mund të shifë një televizor, se ta shënë është rritur, vetëm shenën e djegur, po, vetëm shenën e djegur, dhe ti ba një foto dhe të telefonoj në emisionin të uaj. Atëre do të jemi në pritje, më thoni, në momentin që ne jemi shumë duke folur, kemi diçka konkrete për ka ardhë në një lajmë në lidhje me fatin e Bleonës, apo diçka që ju mundet ta publikoni? Atëre do të jemi në pritje. Kalojmë në thirin që doje të bëje për familjen Thaçi, apo jo, në qytetin e Fjerit, është ka ardhë një email javën e kaluar. Po, për familjen Thaçi e kemi thënë dhe në javën e kaluar, është një zotri i cili është zhvendosur nga Kosova në drejtim të Shqipëris dhe ka marrë veshë ka jetuar në qytetin e Fjerit. Ndoshta, jemi në verifikim të një informacionin për të parë në qofë se kemi të bëjmë me këtë familje dhe ndoshta do të ri përsërisim edhe njërë më vonë. Ndoshta dhe një thirrje tjetër, sepse në ndjekin sonte nga Fjeri, nga gjithë Shqipëria dhe mundet të lajmërojnë përsa i përket kësaj familje, tha që cila kërkojnë nga familjarët për te i kufirit pra
në Kosovë, me të cilët janë ndarë para shumë e shumë vitesh. Do të kalojmë në këto momente në rastin e Olta Provkës, të cilën e kemi sonte në studio. Mirëmbrëma, Olta, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma. Në fakt, kaloi një javë dhe momentet e fundit të emisionit javës së kaluar, ne në fakt kemi pasur telefonata, informacione, gjithsesi unë do doja dhe një herë të jepim të dhënat e tua, se kur ke lindur, se da japim një të dhënat e Oltës, edhe ku jemi për momentin me historinë e saj. Po, Aida, atëherë unë po jap dhe një herë të dhënat e saj, ajo është Olta Provka, me mbiemri i birësimit, emri babait e saj është Ylli dhe emri i nënës biologjike është Tefta. Ka lindur në datën 24 korrik të vitit 1973 në Elbasan. Javën e kaluar ne kemi pasur shumë informacione për historinë e Oltës. Mendohet sipas dhe dokumentave që ajo ka, dokumentave të birësimit, emri i nënës së saj biologjike ishte Tefta. Por sipas informacioneve që ne kemi arritur të marrim nga marteniteti, kemi zbuluar se emri i nënës së saj nuk është Tefta. Na arsyeon një mbiemër tjetër, po, të cilin e nuk do ta bëjmë publik sepse duhet të jemi sa më të saktë. Olta, për... në fakt ne kemi kërkuar për një zonjë me emrin Tefta. Kemi menduar se kemi qenë shumë afër saj dhe duke marrë parasysh të telefonatat që kanë mbritur në emisionin tonë javën e kaluar. Atëherë kemi filluar kërkimet, kemi rënë në kontakt me shumë persona dhe kemi zbuluar një identitet komplet tjetër dhe ndoshta një pistë që ti nuk e ke dëgjuar për momentin dhe nuk je në dieni. Megjithatë, unë do doja të të pyesja, si ka vijuar kjo javë në familje? Ju zhbërnë në një telefonat anonime, keni pas në një lajm apo ju ka ardhur dikush t'ju takoj me njërë mbas publikimit të historisë tuaj javën e kaluar në emisionin ton? Jo, jo. S'ka ndryshuar asgjë? Jo. Aha. Në fakt, sot i ka ardhur së bashku me familjen tënde, apo jo? Pa, me shpresën se ndoshta do të merrje lajm. Po. Ne do të kthemi nga e para sonte, edhe një herë. Do të kërkojmë në nënën tënde, edhe do të kthemi në datën 24 korrik të vitit 1973. Nëse ajo të dëgjonte, çfarë do t'i thoshe, Olta? Nuk dua të mërzitesh, sepse ti je fort, pra këto histori vërtet janë të vështira, por jo të pamundura. Megjithatë, në qoftë se ajo të dëgjonte, shpresojmë se ndoshta është diku dhe do të dëgjoj sonte thirrjen tënde dhe më njëherë do të telefonoj. Cili është ai mesazh që dëshiron ti dërgosh? Mesazhi që do t'i dërgoja unë është që do doja që ajo të merrte të guximin edhe të përballesh për të parë vajzën e saj që po e kërkon në këto momente. Në fakt ti e birësuar edhe po, së bashkë me ty kanë birësuar familja jote birësues edhe një djalë. Po. Me të njëjtën mosh, je rritur me dashuri, tashmë po, ke krijuar familjen tënde, por kur je bërë nën e ke kuptuar se çdo të thotë të jesh nën, të kesh fëmijë dhe atyre ke besuar se sa e vështirë do të ketë qenë për nënën tënde po, momenti kur ajo është detyruar të të lejë, duke u nisur nga rrethana dhe gjithçka. Po. Sot pra, ne fillojmë dhe njërë nga e para. Me gjitha të, unë duat të t'jap një lajmë. Nuk mundem do të të mbaj. Po shkrepe, Aida. Shumë falem derit. Unë do të them si ka ndodhur e vërteta. Në fakt, është vërtet fakti që të gjitha të dhënat e tua janë komplet ndryshe nga ato që ti dije. Disa sekonda më përpara se ne të hynim në emision, dhe kjo ka qenë arsyeja dhe pse unë erdha ashtu me vrap për të hyrë në studio. Shumë faleminderit. Na ka telefonuar një zonjë dhe unë dua të them se ne e kemi gjetur në nënën tënde. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Dhe ndoshta mbas emisionit do të respektojmë dëshirën e saj dhe ti do të mësosh historinë e vërtet të jetës tënde, të familjes tënde. Do të dish tashmë kush është familja jote e vërtet, ndoshta ke motra dhe vëllezër, këto do t'i mësosh më vonë, do të respektojmë dëshirën e saj dhe ti do të flasësh më njëherë mbas emisionit. Shumë faleminderit, Aida. Unë të uroj të gjithë të mirat në jetën tënde dhe shpresoj mos ndajni më asnjëherë dhe besoj që ndoshta në momentin që të takojmë me njëra tjetrën ti jemi dhe ne aty.
Shumë faleminderit. Ky ishte lajmi i mirë që unë doja ta hapja sonte, sepse pak më përpara mora konfirmimin komplet pra për nënën tënde biologjike. Dhe kjo është lajmi më i mirë. Në fakt ditën e sotme ne kemi qenë shumë të zënë me punë sepse komplet janë përmbysur të dhënat. Kemi marrë vesh cili ka qenë identiteti jot i vërtet, emri i saj i vërtet dhe kemi filluar kërkimet, por ja që vjen një moment që gjithçka pra merr rrugën e saj. Do ta mbash më të natë sepse kemi marrë një lajm vërtet të mirë për jetën tënde dhe besoj se që nga kjo ky moment do të hapet një faqe re në jetën tënde. Aida. Olta. Aida, unë do mbaj kujtes edhe natën e parë që isha këtu, sepse kam kaluar momente shumë të këndshme. Ju uroj shumë për këtë emision. Jeni e mrekullueshme, Aida. Faleminderit. Bashkë me gjithë stafin. Përpara një javë, përpara se ti të ishe në studion ton, teleshikuesit e din edhe publiku që unë kam të ftuar në studio, ka qenë një vajzë tjetër në emisionin ton e quajtur Marieta. E kam parë, po. Po, dhe në momentet e fundit të emisionit, ne dëgjuam zërin e motrës e saj, e cila telefonoi nga Greqia, zërin e babait të saj. Megjithatë, të nderuar teleshikues, ju e dini që ne duam të jemi gjithmonë transparent me ju dhe t'ju tregojmë detajet deri në fund, se çfarë ndodhi me Marietën, e takoi ajo babain e saj apo jo. Në fakt, ne udhëtuam drejt Durrësit dhe do doja të ndanim të gjithë së bashku pikërisht këto momente emocionale. Ulta uroj që të njëjtat momente të kalosh edhe ti me nënën tënde. Ndjekim insertin dhe kthehemi më njëherë në studio. Marieta Gjoni ishte vajza nga Durrësi, e cila me shpresë dhe besim ju drejtua njerëz të humbur për të kërkuar pjesën tjetër të familjes. Ajo tregoi historinë e jetës së saj, se si ishte ndarë që në vogëli me motrën dhe vëllain. Prindrit ishin divorcuar në kohën kur Marieta ishte vetëm 6 muajshe. Gjykata vendosi që kujdestarinë e vajzave ta merrte nëna, ndërsa djalin, babaj. Pas pak kohësh, drita nëna e Marietës ndërroi jetë dhe vogëlushën e dërguan të afërmit në shtëpinë e fëmijës Zyber Hallulli në Tiranë. Në moshën 4 vjeçare, ajo u birëstua nga një çift, të cilët e morën dhe e rritën me kujdesin e duhur prindëror. Vitet kaluan dhe rrodhën shpejt. Dhe erdhi momenti kur çifti Murati vendosi t'i tregoj të vërtetën Marietës. Pavarësisht se ajo nuk e priti mirë këtë lajm, ata i qëndruan pranë. Tashmë ajo ka ndërtuar familjen e saj dhe është bërë vetë nën. Mirë po kjo nuk e ka ndalur për asnjë moment të kërkojë motrën dhe vëllain e saj. Në emisionin e datës 26 shkurt, 2014, historia e Marietës preku shumë teleshikues të cilët telefonuan dhe ndihmuan që ajo të kontaktonte me babain, i cili ndodhi në Lushnje, dhe me motrën e saj, e cila jetonte në Greqi. Je gatshme ti flasësh motrës tënde? Jo, unë për veten time asnjëherë s'e kam harruar, edhe vajin që kam qenë në Greqi, asnjëherë s'e kemi harruar, për ne të dy. Mirela, më mbrëmë zemër. Më mbrëmë Marieta, si je? Mirë, ti mirë? Mirë, mirë. Më mbrëma zoti Ristan. Mund t'i flasësh Marietës, foli. Më mbrëma. Më mbrëma. Më mbrëma. A ju në mirë ti? Mirë, mirë, mirë. Ti mirë? Jam baba jut Ristani, këtu në Buburim, Lushnjës. Kam pasur shumë ndrojtë, dhe më thënë që të vija, ta meja atë rrugë, sepse thosha, përdesa jam dërguar në shpirë në fëmijës, ndofta babajës. Thoja, do më refuzon të kam më të shumë. Jo, asë të më pas kje parë. Pas lotëve të gëzimit të përjetuara në studio, njërës të humbur vazhdoj më tej. Ditën e djelë, në 9 mars 2014, u realizua në Durrës takimin shumë pritur. Babe Biu takuan sërish pas 29 vjetësh. I ain't trying to do what everybody else doing just 'cause everybody
ndërkohë Marieta ka dhe një vëllat të vogël nga ana e babajt. Mes emocionesh Ristanit, babajt të Marietës i shkëputin disa fjallë. Jam shumë i kënaqë, nuk ka gëzimet math se sa dëmëhem u takova me vajzën time. Nuk ka kënaqësimet madhe sot për mua. Jam shumë e lumtë që po bashkoha me pjesën tjetër time të familjes. Shpresoj se shpiti dhe më thënë që takoj dhe motrën dhe vllajin Mirelën dhe Klodianin. Vllajin tim të vogël e kam këtu. Mos kaq vitesh dhe më thënë të shoh babain tim për herë të parë. Është një emocion i veçantë, do të thënë njeriu që ka si anjet. Kënaqësia dhe gëzimi në sytë e kësaj familjeje është e dukshme dhe tashmë kjo histori përfundon këtu. Nderuar miq, kjo histori përfundon këtu, po historitë të tjera presin të zgjidhen. Në fakt sonte ne Oltës i dham një lajm shumë të mirë dhe ngjitur me Oltën shikoj një djalë i quajtur Arben. Mirëmbrëma Arben, mirë se ke ardhur, mund të vish. Mirëmbrëma, emocionuar, ë? Jam ja spak. Mund të ulesh dhe do t'i ndajmë bashkë. Jam i fortë. Do t'i ndajmë bashkë me emocionet, mos ke merak. Fillimisht të nderuar teleshikues, unë do doja të ndanim të gjithë së bashku cila është historia e Arbenit dhe pse ai ka ardhur sonte këtu. Ndjekim insertin dhe kthehemi menjëherë në studio. Personazhi i radhës në rubrikën Ironia e Fatit është 32 vjeçari nga Shkodra, Arben Orinaj, i cili kërkon të njohë nënën e tij, e cila e bregëtisi 32 vite më parë. Arbeni me mundim të regon disa detaje nga jeta e tij, të cilat dhe ato i ka me të dëgjuar. Ndodhemi në qytetin e Shkodrës, si jemi këtu në këtë qytet për të dëgjuar historinë e Arben Rihnaj, i cili kërkon nënën e tij biologjike. Është një histori krejt e veçantë. Më thanë, kam lindur në qytetin e Shkodrës dhe më thanë 1982-shin, kam ikur të shtëpia e femis, aty ko jam rritur, dhe unë e kam pyt, a ka lënë një gjërë të nëna eme? Po, dhe më thanë, një letë, dhe më thanë, se mu me kam e, kam mentur dhe pengri të njetën dhe me. Duhet thonë se jeta e ti ka që ndryshe nga jo e shumë të tjerve. Ndonë se një pjesë e mire foshnjëve të braktisur e patën fatin të kishë një familje, kjo gjë nuk ndodhi për Arbenin. A ju rrit në shtëpinë e foshnjës në Shkodër, dhe mëtej në shtëpinë e fëmijës. Ga disa informata, që a i ka mësuar, është në dijeni se nëna e tij para se ta braktiste la një letër për atë foshnjë të pafaj. Shkruan të unë për të le sot ta, dhe në thënë të braktisur, dhe në thënë për shumë arsye. Në thënë një kaqë ishte letër. Mungesat e dashurie prindërore e kanë ndjerë në çdo kohë, dhe gjithmonë një vinte keshë nuk ndje i barabart me moshatarët e ti. Pavarësisht kësaj, a i përpishë që të vazhdojnë të përpara. Pasionit dhe dëshira e Arbenit, që në vokoli ka shën muzika, për kushtet në të cilat ishte, nuk ja mundësuan të ndishte talenti. Koha iku shpejt, dhe pasi mbushet 18 vjeç, Arbeni detyrohet të lërë shtëpinë e fëmijës, për të akomoduar në institucionin Casa Familia, ku vazhdon të jetoj ende. Është i punësuar në një fabrikë, dhe në një farë mënyrë i ka dalë zot vetes. Të qenit i vetëm, i ka shtyrë gjithmonë dhe më shumë të kërkoj nënën që e lindi, të takohet njërë me të dhe të di që dhe a i ka dika në këtë botë. Nasi nëna ime do të më ndiqë të dhe më thënë të sot, dhe më thënë nënë do të arrojë me gjithë të zemër të kërë të jetë është ndët.
Aran, të ndërruar miq, kjo ishte historia e Arbenit dhe apeli që ai i bën nënës së tij biologjike, asaj që e ka sjellë në jetë. Arben, sonte do të kthehemi vite mbrapa, ashtu siç u kthyem dhe për rol, mirë ke mikrofonin. Apo. Të vi dikush, mund të vi dikush që t'ja rregulloj pak mikrofonin Arbenit, sepse kemi një problem të vogël, po mund vi dikush nga kameramanët. Jemi në një emision të drejtë për së drejtit, gjithçka mund të ndodhë, mirë, rregulloj vetë. Arben, po. Kthehemi sot. Po, jo, mos e mbaj fare. Jo, po, se nuk rrin. Ha, mirë, mirë. Në vitin 1982, 20 shkurt, është datë lindja jote, apo jo? Po. Unë do doja të më tregoje pak, në fakt ti je rritur në shtëpinë e fëmijës në Shkodër, apo jo? Aty ke kaluar fëmirinë tënde. Po, gjithçka. Po, një fëmiri ndërmjet pra dhimbjesh, forcash, gëzimesh, me bashkëmoshatarë të tjerë, me gjitha të kur ke filluar të mendosh për nënën tënde? Unë atër ju frenderoj, dhe me thanë, për emisionin, dhe me thanë, në frenderoj, dhe me thanë, dhe me thanë, në veçanti, dhe me thanë, të setin që ja marrë me mu, dhe me thanë, shumë kohë. Po, se da ka ardhër dhe në Shkodër. Po, dhe në Shkodër, dhe me thanë, dhe gazetar tjerë, dhe me thanë, por unë e kam një vetin, dhe me thanë, shumë herë, të thosha me vetë, sa mirë tjerë, dhe me thanë, kanë një nënë, dhe me thanë, kozënë se kam, oke, nuk ka probleme, dhe thanë, në një këtë gjë, unë e kam kërku, vërshëve, dhe me thanë, dhe shokëve të mi, dhe me thanë, të që kam jetu dikur me ta, dhe me thanë, shko kërkoj, kërë gjaje, se ta pa e gjaje, oke, unë i kam thanë, a vërshëve, kam thanë, se nuk banë gjishka, o burra, edhe me shku me gjithë, se zbanë. Ta shko të i rritur, apo jo? Po, diskotohet, dhe me thanë. Vitët kanë kaluar, i larguar nga shpi e fëmijës në Shkodër, dhe ke shkuar banon në Casa di Familia. Po, dhe me thanë, një jam një shpi, dhe me thanë, që jetoj me dy shokë. Shumë të mirë, dhe me thanë, por jam shumë i zoti për gjithë shka me banë një, dhe me thanë. Je i punësuar, ndërkone e pam foto t'i bje dhe kitarës, kënë shëqëria se akonisht të zgjeruar. Kam me diska tjetër, me thanë. Dhe thënë në të mundin, dhe me thënë. Pa tjetër. Dhe thënë, në të këbova intervjisin, dhe me thënë, në që kisha që unë e frekuentoj. Kisha që ti frekuentoj. E frekuentoj, dhe me thënë, në ajnë një, dhe me thënë, njëna përsi e vogël, dhe me thënë që shkojnë. Dhe me thënë, për vete me mu me kanë një mu, pak të me kanë nësot. Dhe me thënë, një, dhe me thënë. E kuptoj, pra kjo kishë ty të ka dhënë të kapur një dritje shile. Një nënë shumë e madhe, dhe me thënë që që dhe me thënë, dhe me thënë që të quat Vegjera Mari, dhe me thënë që me ndërësënë për mu, dhe me thënë. Dhe me thënë, e shëja gjithë mund që me kam limu shumë. Dhe me thënë, të kisha, këtë vëdhen të kisha, në anë të kisha, dhe me thënë. Në anë të njerëzve, dhe me thënë, nuk kam që jetë mu pështet, dhe me thënë, jetë ajme nuk... Dhe me thënë, e shumë... Këtë që në zdo ti je i punësuar, tashmë ke punën tënde, ndërkohë ke besimin tënd, ke shkon gjithmonë në kishë. Po, dhe sot ke ardhur me një foto, apo jo? Po, dhe me thënë, na që ke foto, dhe me thënë, një shësër, unë në këtë foto, unë në këmbojnë e katedralë, dhe me thënë... Mund të akthesh nga kamera, ta shikojnë edhe të reshikuesit. Dhe thënë, një shësë si i dhe përbëjnë se ka fasit. Qëfar është kjo foto, dhe përse... Po, mirë, a mund në shpiku? Po, pa tjetër. Atër, është kja foto dhe me thonë që këmë bërë për Krishtlini, dhe me thonë një grupin pion që me thonë që me në më gishën, dhe me thonë edhe unë kam e nduar dhe me thonë këtë foto për mja dërzu të nëndës. Nëse ti takon një ditë në nënë tënde, ti a dërzosh nënës, apo jo? Dhe me thonë. Ke shkruar ditë shka nga mbrapa, mund të na i ledzosh? Ja, se kam emocione. Po, ke emocione. Nëna ime e shtrenë, të falenderoj që ma fale jetën, të dua shumë Beni. Dhe është pikërisht një foto, ti e këtu? Po, unë jam këtu, dhe me thënë, në frendere, dhe me thënë, të që më ka bo foton, dhe me thënë, në shisho kemi shumë, dhe me thënë që e du, dhe me thënë, një shumë si vla. Beni, në qoftë se ne, si që thamë, do këthemi sonët në vitin 1982, 20 shkurt, dita kur ti ke lindur, dhe ajo të fali jetën, si që thua dhe ti, të fali dhe emrin, në qoftë se ajo të dëgjon diku, qëfar do t'i thuash? Unë që mund t'i thëmë të sonte dhe me tharë, në unë kisha dëshirë, me thënë, për me shiku dhe me thënë, për me shiku se kush është. Pa vërësi se kanë kalu vite dhe me thënë, po në jam bërë shumë i zoti dhe me thënë,
Dhe se sa jetë se nuk shkon nevojë në ushtra pranimin, dhe thonë që mundi mi lanon, dhe me thonë, nike gjaja ma kresore. Dhe... Po në fërënderi zotin, që zotin se, që në thonë, po nuk me ka halur, pati si halin në gjithë fardoj qifte sëtë. E kuptoj, ti e zotë vetës, ke strehim, ke punën tënde, ke një bashkëshin njerëzisht të cilët të ndimojnë, ke kishën tënde, besimin tënde, dhe kjo të ka dhenë shumë forcë. Dhe ne këte kemi parë që në momentet që kemi dëgjuar historinë tënde, që kemi parë fotot e tua, kemi parë një dritë në sytë tu. E dhe me thënë është e, dhe me thënë është e nënë që ka një mu, dhe me thënë, të vlirë gjëra mari, dhe me thënë që unë, e pështë dhe me thërën, është diska shumë e fort, dhe me thërën, qërë nuk e koptojnë, dhe me thërën, nuk e din. E di. Për mi shpjegu më shumë nuk kina kohë, dhe me thërën, se e ti e... Po, në fakt, unë shpresoj që ajo të ketë parë, sonde ti e dikut ketë parë emisionin të... E dhe ato e nërë këtë. Të shpresojmë të kesh ndoshta të njëtin fatë si Olta, sepse të pash që duke parë dhe historinë bashkimin e Marietës, të ishën bushur sit me lotë. Të uroj që të njëtin fatë të kesh edhe ti. Do të këthemi sonë të pravë në vitin 1982 dhe ne në fakt kemi filluar kërkime për nënën tuaj, biologike, kemi filluar kërkimet që nga momenti që ti ke lindur dhe të shikojmë se qëfar kemi zbuluar. Seda, pra, në fakt ka qenë një histori e vështirë, sepse kanë kaluar shumë vite, disa nga dokumentacionet janë ndjegur, disa të tjera janë arshivuar, disa të tjera mund kënë ngellu në përdosje të fsheura, të pas zbuluara, me gjitha të ku jemi për momentin me historinë Arbenit. Pajda, atër unë pujabe dhe njerë të dënat e ti. Emri ti është Arben, atësia Sokol, amësia Hajrije dhe mbi emri Rihnaj. Djali ka ardhur në jetë në datën 20 shkurt të vitit 1982 në maternitetin e Shkodrës. Si mbas informacioneve që ne kemi arritur të marim dhe vendimit të gjukatës dhe vërtetimi që aji është quar në shpinë e fëmijës, në shpinë e foshnës, dhe më pas nga shpe e foshnës ka kalua në shpinë e fëmijës, kemi marrë të sa të dhëna. Emri në nësë të pak të në simbas dokumentave është i sakt. Hajrije Rihnaj, datinja e saj është... Arben, ti e ke ditur që në najot e quaj Hajrijet, ishë në djeni për këtë fakt? E kam ditë, dhe në tonë vëdhe mi kaqë. Sepse kur ke marë certifikata lindi, apo jo, e ke pasur të registruar? Dhe në tonë, në kërë në ditë shkët, dhe më tonë i letë, që i thadë sejtë, dhe më tonë i letë, dhe më tonë në të pia e femisë, dhe më tonë në kërë Në najote, momentin në datën në 20 shkurtit ka lindur, nuk e dim se për basa kosh... Nushta atë kuda me thënë se nushta të të kënë kënë diktatura nushta dhe egrë. Po, pa tjetë. Dhe në asoj nuk e gjukaj. Absolutisht jo dhe nuk jemi këtu për këtë. Jemi thjesht për t'ju bashkuar juve me nënë. Në misin qërë për këtë gjë. Pra, Seda, në momentin që ajo ka lënë Arbenin, ka lënë dhe një letër, apo jo? Po, të dhënat e ti janë të sakta. Cfar ka shkrua në këtë letër? Cfar dhjetër e këtë letër? Në letër shkruaj se unë e në shkrua Hajri e Rihnaj, le fëmijën tim në këtë shtëpi fëmija ose institucion për arsyet e mia personale dhe kushtet e vështira ekonomike. Hajria është e datëlinjes 1922, datën e lindjes dhe muaj nuk e ka shkruar. Jam banuese nga malësia e madhe, jetoj në bajës, nga bajësa e malësisë madhe. Pra ka dhënë dhe të dhënat e saj personale. Në fakt, ne disponojmë për t'ja kujtuar dhe njërë, sepse nuk e dim nëse kjo zonjë vazhdo në të mbajtë njëtin identitet, apo mund të këtë kryuar familje, dhe nuk duam të jemi shumë të kujdesëm pa ndikuar absolutisht në jetën e saj aktuale, si është duam të bashkojmë këtë djalë me nënën e ti, ndërkohë që ne disponojmë dhe një foto kur Arbeni ka qenë i vogël, apo jo? Unë do doja të bonin publike, një foto që ndoshta mund t'ja rikujtoja jo Arbeni, ti Arbeni nuk e ke para asë njëherë vetën tënde, si si ke qenë i vogël, ne disponojmë të foto. Ndoshta të kemë një bukur. Pa tjetër, sigurisht. Ne disponojmë të foto dhe ndërkohë që unë duat falenderoj të gjithë ata të cilët na kanë ndihmuar në fakt për të pasur një foto t'il, për të pasur disa të dhona dhe se da. Këto të dhona pra janë marë. Ku jemi për momentin me historinë e nënës biologjike të Arbenit? Duke u bazuar të këtë dhona që ne kemi marë nga shtëpia e foshnës dhe nga shtëpia e fëmijës, kua i ka kaluar më pas, bazojmi të emri Hajrije Rihnaj, e cila është gjetur një zonjë me këtë identitet, e cila jeton në Malësinë e Madhe, në Shkodër,
është e datimit 1143, pra një vit më e madhe se sa tregon ajo në dokument, e 42-shit. Kjo zonë që ne kemi gjetur është një vit më e madhe. Keni rënë në kontakt? Një numër telefonit të saj ende nuk e kemi, por kemi arritur të gjejmë të dhënat e saj. Aktualisht është e martuar, ka dhe një fëmijë tjetër dhe tre mbesa, por bashkëshorti i saj nuk e donë. Nëse është gjithmonë ajo, mos nxitohemi, të jemi të kujdesshëm, gjithmonë nëse është ajo. Po, ekziston vetëm një kjo shtetase me këtë identitet, Hajri Riknaj. Jeton ende në malësi të madhe të Shkodrës. Atëherë sonde ne i bëjmë thirrje, nëse na ndjek kjo zonjë me këtë identitet, të paktën këtë ka shënuar në momentin që ka lënë Arbenin, ka lënë dhe një letër. Nëse na ndjek, unë do doja menjëherë të telefononte në emisionin ton. Para shumë vitesh detyruar nga rrethana, nga gjendja ekonomike, ajo me dhimbje në zemër, jam e bindur për këtë, ka mundur të lërë djalin e saj. Ja ku është shansi i saj, i dytë sonte. Djali i saj mbas shumë vitesh ka ardhur edhe nëpërmjet një emisioni televiziv, kërkon të bashkohet me të. Le të mos ja humbi këtë shans. Unë do t'i bëja thirrje, duke mos menduar asgjë, thjesht të telefonoj, për nëse ne do t'jemi, do t'respektojmë çdo dëshirë të saj, vetëm duam që Arbeni të di se kush është nëna e ti biologjike, të di kush është familja e ti. Të shpresojmë që është kjo zonjë që sa po tha Seda dhe ndoshta ke dhe familje të madhe, Arben. Po, në fakt, ti falenderoj dhe më thanë, po... Të presim deri sa ajo, nuk e dim është ajo apo jo, le të mos nxitohemi, do të presim sonde deri në fund të emisionit. Të mendojmë që edhe ti je me fatë sot. Ashtu si Olta. Të zotit, që a kujdesa për mu, dhe me thare... Të shpresojmë. Për këtë gja. Seda, ka diçka tjetër për historinë Arbenit? Jo, unë duhet të bëjë edhe njërë thirjen për zonjën Hajri Riknaj, ose më sakt, një zonjë cila ka sjell në jetë një djalë në datën 20 shkurt të vitit 1982 në martinitetin e Shkodrës, sepse si që dim, shpesherë nënat nuk ven emrin e tyre të sakt, dhe kjo është edhe ajo pengesa që ne hasim shpesherë në ironit e fatit në fëmijë që kërkojmë prindrit. Datë linje e djalit ndoshta do të nëndimon të shumë, nëse, sepse normalisht ajo e di shumë mirë se kërë ka siel në jetë fëmijën e saj. 20 shkurt 1982. I vitit 1982, ventilinda e ti është Shkodër, nëse në ndje këtë telefonoj. Atëre do të presim dhe në fund të emisioni dhe ju bëjthire të gjithë ju që e njikni këtë zonjë, ju lutem telefononi në emisionin tonë, ne shkëputemi për një hapësirë publicitare. Mos u largoni, sepse kemi nevoj për ndimesën tua dhe në këto momente duat falenderoj të gjitha datë cilët janë duke telefonuar për gjitha raset. Këthemi me njërën bas reklamave. Flisni me të afërmit tuaj kudo në botë me kartën Neofon, me tarifat më të lira në përmjet telefonit tuaj celular, deri në 50 minuta ko bisede nga celulari me 500 lek me të vëshë. E gjeni të gzyrat e postës shqiptare dhe pikat e gazetave në të gjithë Shqiprin. Për më shumë informacion, vizitoni neofon.al. Jemi këthyre në studio. Të ndërruar mishë, jemi në këte emision të drejt për së drejti, për të gjithë ju që sa po hapët ekranin tuaj, ndodhemi në valit e televizionit publik shqiptar, në valit satelitore dhe toksore. Të gjithë ju që dëshironit kontaktoni këtë mbrëmje me ne, mund të lidheni në numra tanë të telefonit, ka tre numra fix për të kontaktuar, se dhe një numër celular, ku ju mund të dërgoni informacionin për mjet e SMS-it. Ky SMS ka vlerën një mesajit të thjesht, pra nuk ju kushton, por gjithashtu mund të bëjë një pjesë emisionit tonë dhe në përmjet faqes tonë zyrtare në Facebook, si dhe faqes tonë zyrtare në web, pra adresës tonë postare në përmjet e-mailit.
Për para se të shkëputeshim për rapsirën publicitare, pra me ne në studio ishte Arbeni, Arben Rihna, i cili kërkon në nënën e tij biologjike. Në fakt është publikuar një identiteti saj, ai identitet për cilin e di dhe Arbeni, sepse ai është thënë dhe me sa duket kjo zonjë kur e ka lënë Arbenin, ka lënë dhe një letër duke dhënë të dhënat e saj. Shpresojmë sonde që të na ndjeki, pra jemi të përqendruar në zonën e malësisë së madhe, apo jo, se da edhe njëherë bëjmë thirrje për zonjën në fjalë. Atëherë, i bëjmë thirrje zonjës Hajrie Rihnaj, e cila ka sjellë në jetë djalin e saj në datën 20 shkurt të vitit 1982 në martinitetin e Shkodrës. Do të jemi në pritje, me sa jam në djeni, pra janë vënë në lëvizje dhe nga malësia e madhe, ka disa telefonata dhe për tonë ju falenderoj, vazhdonit, në ndimoni, pra të bashkojmë Arbenin, ndoshta pse jo, sonde le ta shpresojmë deri në fund të emisionit me nënën e tij. Dhe ne do vazhdojmë më rrjedhën e emisionit sepse kemi shumë raste sonde për të publikuar dhe shpresoj të na dalë koha. Në fakt javën e kaluar ne folëm për historinë e një zonje të quajtur Urana me origjinë italiane, por që kërkoi nga vllai i saj këtu në Shqipëri. Ana pra kishte ardhur si fryti një martese të një shqiptari me një zonjë italiane. Më pas ata e shindar dhe Ana së bashku me nënën e saj ka jetuar prej shumë vitesh në Shkodër. Babai i Anës ka jetuar në Librazh dhe aty ka krijuar një familje tjetër. Deri në vitet 1989, pra ata kanë pasur lidhje me njëri tjetrin. Nga ky vit kanë humbur çdo kontakt dhe javën e kaluar, në fakt ne i kemi dhënë një lajm të mirë vllajt të Anës, secili ishte personi që kërkonte Anën në studio, duke i dhënë pra vendodhjen e Anës dhe një numër telefoni. Më thonë gazetarët që Qaniun, pra vllajin e Anës, sonte e kemi në linjë telefonike dhe do diçka të na thotë. Nuk e di nëse ka folur apo është lidhur me Anën. Linja numër 2 regjia. Mirëmbrëma Qani, përshëndetje. Përshëndetje. Më thonë përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, a folët me Anën? Alo, që... Me Ana që s'ka përgjigje të natën, ne kështë që në spital. Kështë që murë. A, kjo është arsye pëse nuk përgjigje shë atë natë, ka që në spital. O, që s'ka përgjigje, edhe kjo është arsye që aja të përgjigje. Në përmjet e i falendrej shumë ata shfëtjet e ta që i kështë në gjuhë emisionin të uaj. Jo një po i kështë në thamë tisa shfëtje, dhe i falendrej jashtë masë, e kështë bërë shumë problem, dhe të mjetë të përsaj ato, ajo mas dy ditëve me mori në telefon, jo vetëm nga Ana, me mori djali, me mori në tjeti, të gjithë, komuniku, aqë mirë dhe jam jeti të knaqër të të falët shumë. Për e ju falendrej, Aida, ju dhe stafin të ujë. I falendrej shumë që jemi shkatë, që ne folëm dhe urim e shku. Qani, faleminderit shumë për besimin dhe unë shpresoj mos ndajeni më asnjëherë. Rosh, faleminderit. Natën e mirë dhe ju përshëndes. Faleminderit, natën e mirë, ju përshëndes ju dhe gjithë familjes. Natën e mirë, përshëndesim dhe Anën. Faleminderit. Pra, më në fund ata janë lidhur dhe ky është qëllimi i emisionit ton, ky është misioni on. Shpresojmë që të njëjta rast edhe përfundime në fakt të kemi gjatë gjithë zhvillimit të kësaj mbrëmje, por jo vetëm dhe në vazhdim. Ndërkohë, në këto momente, do të kalojmë në një histori tjetër. Në fakt, një histori e cila paka shumë na që mban akoma tek rubrika jon ironia e fatit, por edhe kthim mbas vitesh. Unë në sonte do doja t'ju tregoja historinë e një familje të ndarë në mes, por sidomos të një babaj i cili nuk e ka takuar prej shumë vitesh vajzën e tij. Do doja ta ndiqnim së bashku këtë histori dhe kthehemi më njëherë në studio. Bëhet fjalë për historinë e Mimoza Dakës. Ndjekim një insertin. Lumturinë e gjen ai që e kërkon. Të paktën për ata që e kanë provuar, gëzimi më i madh në jetë është prangjiri të familjes. Rreth 40 vite më parë, Hasan Daka kishte krijuar një familje të tijën, por rrethanat e sollën që ajo të shpërbëhej shpejt. Rreth viteve 70, Hasani u martua me Sabën dhe sollën në jetë fëmijën e tyre të vetëm, Mimozën.
Në atë kohë ai ishte akoma i ri dhe një gabim i moshës i solli pasoja të pariparueshme. Hasani mori përsipër një faj që në fakt u përkiste më shumë dy shokëve të tij. Dhe për këtë arsye u dënua me 1 vit e 3 muaj heqëlirie. Në atë kohë, ai jetonte me familjen në një fshat të Rogozhinës. Të nesërmën pasi Hasani u dënua me burg, prindrit e Sabës erdhën dhe e morën vajzën e tyre, si dhe mimozën e vogël, 7 muajshe. Ata bën një premtim që ky do të ishte thjesht një largim i përkohshëm, por plani ishte bërë ndryshe. Që prej vitit 1978, Hasani nuk arriti ta shihte më kurrë të bijën. Si të mos mjaftonte kjo gjë, 2 muaj më vonë, Sabja i kërkoi atij divorcin, duke e bërë ndarjen një fakt të kryer. Izeti, babai i Hasanit, u përpoj shumë ndër vite, derisa ishte gjallë, që të lidhte mbesën me të atin. Tashmë mimoza ishte zhvendosur në Kavaj dhe shpeshherë gjatë kohës që ndiqte shkollën, ishte shprehur se nuk kishte baba. Të paktën, këtë i kishte mësuar të thoshte. Askush nuk e di nëse ajo e ka besuar këtë gjë, por vitet kanë kaluar dhe janë bërë plot 36 vite që baba e bi nuk e kanë parë fytyrën njëri tjetrit. Thonë se asnjëherë nuk u zhvon për të marrë vendime të drejta e të arsyeshme. Kjo vetëm me fjalë, sepse me vepra asnjëherë nuk i dihet sa vonë mund të jesh. Megjithkëtë, Hasani duket se e ka kapur kohën dhe është i gatshëm për t'u lidhur me vajzën e tij. Për ato nuk kanë shumë rëndësi ato që do thuan, por peshën kryesore do mbaj momenti kur ai të ketë në krah sërish mimozën e tij. Vendimi i saj do të jetë për babain si një lumturi e rigjetur e një kohë që nuk kthehet më mbrapsht, por mund të përjetohet si një lindje e dytë. Jemi kthyer në studio, pra kjo ishte historia e mimozës dhe e zotit Hasan, e gjithë familjes. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ju keni ardhur së bashku me motrën tuaj, me zonjën Sadete, mirëmbrëma. Në fakt që në momentin që ne ndiqnim kronikën, sytë tuaj janë mbushur me lodhë apo jo? Dhe shpeshherë njeriu e programon ndryshe jetën e tij dhe ajo luan me ne në mënyra nga më të ndryshme. Pra fati jon nuk dihet se çfarë drejtimi ka. Megjithatë, sonte këtu keni ardhur me një shpresë apo jo? Zoti Hasan, në fakt, unë të doja sonte, ne paka shumë e dëgjuam historinë dhe e dim, por ju e keni lënë vajzën tuaj pra 7 muajsh, e ka qenë kur ju jeni larguar. Sot ajo duhet jetë 36 vjeç, apo jo? Në gjithë këto vite, në gjithë këtë jetë, 36 vjeçare, unë duhet më tregoni pak sa e keni kërkuar ju, mimozën. Ne kemi kërkuar shumë po mundësit dhe komunikimi njështë dhe saj ka qenë pa mundë, sepse kur është taj nuk është qenë e bërzumë vajzën nga shpia. Unë pa të fatkeqësira është në burët dhe këshu i gjithë mundësi komunikimi nuk ishe më nuk. Unë pas taj u spostova nga qytetin Rrugozhina i ka në Elbasan, mara është për mullet gjithë dhe i ka... Kryova një familje tjetër? Filova familje tjetër, mm-hmm. Nëse i punë e jetë... Me gjitha të, gjithmonë në zemrën tënde, vëndi i mimozës ka qënë si, veçanta, po jo? Jetë. Ju keni kryuar familje tjetër, tashmë keni sa fëmi? Kam 3 djem. Keni 3 djem. Dhe gjithmonë keni menduar se ku është ajo, si ka kaluar, si ka qenë jeta e saj. Sa mirë do të ishte sikur ju të ishit të takuar me njëri tjetrin dhe mos kishit lënë gjithë këto vite, pra 36 vjet ju mbanin kaq larg njëri tjetrit. Prindërit e mi e kanë kërkuar edhe kur ka qenë shkollë, po nuk e lishin të takonin, sepse njerëzit e saj ishin në parti sa shumë ishte kohë sistemi atëherë. Masi unë dëlova Rashburg, ato erën e morë, nuk ka se
Ne e përzum. Ishin në rrethanat e jetës që u sollën në atë mënyrë. Zonja Sadete, ju jeni halla e Mimozës, apo jo, që i keni qëndruar gjithmonë pranë dhe Zotit Hasan, dhe jeni në dieni të gjithë vuajtjeve të ti dhe gjithë brengës që ai ka pasur për Mimozën, apo jo? Unë kam qenë gjithmonë më e lidhur me vllajin. Edhe kur e kanë marrë Mimozën, unë kam qenë aty në shtëpi, edhe e kam përjetuar gjithë atë momentin. Edhe... Edhe më kujtohet, ishte 6 muaj, ishte e vogël. Edhe vjen e ama nusës me gjithë nusën e vllajt. Edhe unë ngritën në gjesë, këto e morën në gocën në kratë. Edhe ikën. Edhe ikën. Që nga i moment ju se keni parë mas njëra? Po, ne, unë e kam parë dhe mas 2 muajve. Ajo ishte e smur, ishte shtru në spitalin e Kavajës. Pra, ju keni dashur të shikoni se qëfar do bëhe me të dhe gjithmonë e keni ndjekur. Unë kam ikë se kam qenë 12 vjeqë atere dhe veje shumë mas mamit. Edhe nga dërgoj nga Berne që në spitalin e Kavajës e shtru Mimosa dhe ne ikim. Mami i motra dhe unë ishe vokër 12 vjeqë, për i veje mbra pa këtyre. Vajtën në spital, ne, dhe ishte goca me sërume, kështu që i mjekonin, ato. Që nga jo ko pas taj, babi im e ka kërku këtë deri në klasë 8, gjyshi. Se nga gjyshi, cani ishte ndodhe kjo, dhe e që ne që mos alinim, edhe shkon të babi çdo javë të komunat e fshati këtyre ku jetonin, e merë të një orë në javët, sa shu e kishe lënë takimin, se nga gjyshi ishte vogër. Edhe vend e babi e merë të gjdo javë, e manë të një orë të komuna dhe ja dërgon të prapë në shpike, nusja, vlajt, me fjallë. E dhe i klasë 6, klasë 7, prindrit e mi kanë vajtë e kanë taku në shkollë në Kavaj. Edhe unë në shkollë nuk kanë vajtë, po vetëm njërë në spitalë. Pas taj mbas dyre këtyre viteve ne u martuëm, kryum familje tona. Po mami i me babin e ka pas një peng shu, se me që ishte mbesa e madhe e familjes. Edhe ato gjithmonë, deri sa vdiqen ato të dy e kërkonin, po unë kam qenë Italim në emigrim 10 vjetë. Në fakt, unë këto histori di, sepse ju i keni treguar dhe gazetarve tanë, por ja u bërat gjitha këto pyetje, sepse nëse ajo dëgjon diku, gjën e parë që do të thot, pyetjen e parë do thot, po pse tani? Edhe kjo ishte arsyeja dhe ju bëtë shumë mirë që e shpeguat, gjitha rrethanat, se çfarë ka ndodhur në atë periudhë. Me gjitha të, unë do të thoshja pse jo, më mirë vonë se kur, apo jo? Nuk diskutohet më mirë vonë se kur, por ne jemi interesur, nuk është punë e jemi interesur. Edhe gjatë kohës që më ndërërë, nga burgës e... Një vitë burgo në sashu isha e sisteme atyre. Dytëre mojë mora me punë, se me punoshim në atë ko nuk ishe burgë ka birë. Edhe shkoshim e kërkoshim, nuk e takojmë, zë slidhe njëri. Mund të tentojë të shkojmë për shumë... Zoti Hasan, në qovë se ajo të ndjekë sënde, qëfar do t'i thoshim? Pare në qovë se në ndjekë, unë kam dëshirë që të takojë. Si dhe saj nuk i di se si mund i ketë arsye dhe rrëthane dhe saj dina e u s'di asë gjanë për te asë këndohë dhe asë gjanë. Sa dete në qëse... U kam asë i lojtë dhanë e di që venin që ka qenë filan venë, e ka i di më të një tjetë. Mun nuk kam asë i dhanë se ashtë martu në këtua, ashtë atje, ashtë a jeton me tamën, nuk di asë i partë dhanë. Edhe nëse ti e ndesh në rukë, pra nuk e di se si e ka fityrën, apo si është ajo momentalisht. Zonja Sadete, në qovë se të ndjekë Mimoza? Ne dëmë të takojmë, të njofim. Vlajta shi ka 3.000 tjerë, 3.000 edhe ato dëmë të njofim. Në fakt, ju thatë se momentin që është larguar, nuk e haroni asë njëherë, apo ju keni qëmë prezente dhe kur ju për ma të tregonit, në fakt edhe unë o emocionova. Ka qënë vetëm 6 muajshë dhe nëse do të ndeshnit sot në rrugë, asë njërin nga ju nuk do të njihte, apo jo? Nuk se njohë për vetë, kërash. Unë ja kam gjithë dhe emrin, se vetëm unë isha në shpi. Ju ja keni thëm dhe emrin? To, edhe unë nuk e ndaja nga dora, tërë ditën e maja në kra. Ju pra nuk e njihni, nuk keni të dhëna për të,
nuk e dini se si është ajo sot, edhe në fakt unë sot juve do t'ju jap një mundësi shumë të madhe, që të pak në ta shikoni në një fotografi. Faleminderit. Ne i kemi gjetur. Arrosh. Nuk do t'a bëjmë publike, sepse dëruan, por vitet kanë kaluar, nuk është ma ajo vajzë 7-6-7 muashe që e keni lënë. Kjo është një moza. Gjëmë shumë e ju, Hasan. Ndërko kamera nuk do doja të fokusoheshit. Është rritur, është e martuar, ka dhe ajo fëmi, familjen e saj. Në fakt, pyetjen e parë unë dhe jo pa qëllimi u bëra dhe juve, pse u kujtua tani, pse u kujtua tani. Por me gjitha të, unë e thash më mirë vonë se kur. Ndoshta ju do të takoni vetë, do të jasëroni njëri tjetrit arsyet, por unë do të isha e mendimit që më mirë t'i linit të gjitha të arsyet dhe të shikoni ditën që këte jetutje. Dhe përveç kësaj fotografie, unë duat ju apë dhe i lajmë tjetër se ne kemi në linjë telefonike Mimozën. Vetëm se duhet të vini të dy, Hasan, apo do fillojmë me sa dete edhe ti mund të vish? Alo, alo, mi mbrëma Mimoza, të përshëndesi e duke në ndjeku momentalisht. Në fakt të gjithë jemi emocionuar këtu, unë do doja pak të flisje me babajnë tëndë. Mund t'i flasësh, Hasan, folë bajzës. Një mërëma. I shëroj këtu shofë nga afër, dhe nga telefoni, si mund t'i gjithë mësia, dhe një. Sa dete mund t'i flasësh edhe ti, sepse e shikoj që edhe Hasani ka shumë emocione. Unë, ju i keni dhënë dhe emri. Hajde, sa dete, mund t'i flasësh? Folë me që kemi. Êshtë emocionuar. Êshtë me modrë. Alo, Mimoza. Alo. E unë e di që e emocionuar, mund të flasësh pak edhe me halën të ndë, është pikërisht personi që ju ka vënë dhe emrin. Mund të flasësh së vete. Vetëm këtheu këtej, sepse... Mirë ti si e. Si e ke ka ndohë. Shkume. Mirë pafshim, do takoj. Alo, Mimoza. Do lidhemi me njërë basë emisionit. Unë të uroj gjithë të mira dhe shpresoj mos ndajni mas njërë. Edhe të falenderoj ty dhe bashkëshortin tëndë. Gjithë të mira. Në fakt... Urime, urime, shpresoj, Hasan, shpresoj, mos ndajni mas njëherë, urime dhe gjithë të mirat. E kështë menduar që do me një lajmë në sonte, ha? Jo, kjo është emisioni njërë së tumër. Kalojmë një apsir publicitare të ndërruar miqë dhe këthejmë me njërë në studio. Ka marrë unë tjetër, është për ju. Kalojmë në një hapësirë publicitare, apo vazhdojmë rrjedhën në emisionit? Kalojmë në një hapësirë publicitare, pra, derisa ne të marim veten, sepse jemi gjithë emocionuar. Kalojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi më njëherë në studio. We'll be right back.
Jemi kthyer në studio. Në fakt, sot vërtet ka qenë një natë e suksesshme dhe unë për këtë dua të falenderoj gjithë stafin tim për punën e palodhur që ka bërë gjatë gjithë kësaj jave, por jo vetëm kësaj jave, vazhdimisht dhe në mënyrë pra korekte, ata kanë vazhduar punën e tyre, pavarësisht shumë vështirësive që kalon pra stafis nga të gjitha drejtimet, në kërkime, në çdo drejtim. Megjithatë, unë kam thënë vazhdimisht çdo vështirësi që ne hasim është si një pra një përgjegjësi që ne marrim përpara vetes dhe përpara gjithë teleshikuesve, sidomos familjarëve të personave të humbur për t'ia dalë në krye. Në fakt sonde kemi përjetuar emocione të papara, zoti Hasan dhe motra e tij zonja Sadetek, më në fund kanë dëgjuar zërin e mimozës. Pra si që thamë, nuk e kishit menduar që ju sonte mund të merrit lajme, apo jo, dhe ajo mund të ishte përgjigjur. Për këtë dua të falenderoj shumë bashkëshortin e saj edhe gjithë familje. Sidomos, ne ju falenderojmë ju. Falenderit, falenderit. Kena e patë këtë mundësi. Falenderit shumë edhe këtu duhet falenderoj edhe gjithë gazetarët, Benardin dhe gjithë me radhë të cilët kanë bërë një punë të palodhur për të kontaktuar me familje, sepse ka qenë një vështirësi në fillim, një penges, me gjitha të asgjë nuk është e pamundur, apo jo Benard? Edhe falenderojmë dhe kryeplakun e fshatit edhe... Kryeplakun e fshatit Helmës, i cili faktikisht na bëri lidhjen me pjestaret e familjes, me nënën e mimozës, dhe ajo më mbrapa na dha dhe numërin e mimozës, dhe falenderojmë edhe bashkëshortin i cili ishte bashkëpunuës. Duhet të kuptojmë disa gjëra. Pa tjetër. Disa rrethana për cilet ajo nuk donte të dite publikisht, por natyrisht ajo ka dëshirë dhe e mirëpret në shtëpi për të takuar. Pa tjetër, ky është lajmi më i mirë që ju keni një derë të hapur tashmë nga mimoza dhe në këtë mënyrë ajo do njihet tashmë me pjesën tjetër të familjes, me atë të babait, me vëllezrit e saj, edhe me gjithë familje. Në një farë mënyre, amaneti prindërve tuaj ka shkuar në vënd, apo jo? Ju uroj gjithë të mirat nga kjo ditë e tutje. Faleminderit. Të nderuar me që vazhdojmë rrjedhën e emisionit tonë, sepse kemi sërish një rast tjetër për përpara, se unë të kaloj të kjo histori, do doja të pyesja gazetarët, ku jemi për momentin me informacionet dhe me... Po, Seda? Ne arbe në Rihnaj, ka nërën informacionet e para dhe interesimet e para të personave të cilët janë nga Shkodra dhe njohin me mbiemrin Rihnaj në Shkodrë. Shpresojmë që deri në fund të emisionit të kemi diçka të sartë. Të shpresojmë të. Po? I tha që kemi edhe një foto kur ka qenë i vogël Arbeni. Më në fund po. Në që se në ndimon regjia. Ndoshta regjia të doja të më ndimonit me këtë foto që ne kemi siguruar kë ka qenë Arbeni i vogël. Dhe ndoshta kjo foto mundet t'i kujtoj diçka nënës e ti. Êshtë një foto, po, Arben? Po, dëgjohë është shumë mirë. Po, atyre unë du me përëndruru, dhe me thonë në kolegë të punës, dhe me thonë që ku jetë... Aty ku ti punoj. Aty punoj, dhe me thonë në veçanti, dhe me thonë në dhe Ketin, dhe me thonë... Dhe me thonë i ka që falenderit. A, e përshëndesim zonjën Keti Bashdari, cila ka qënë në... Ja, i bëja Keti Bashdari, dhe me thonë, por E përshëndesim dhe uroj... Tërës e motër dhe me thanë, në përgjecën. Okej, atëre, ka njerës i të ndimojnë, ka njerës me zemër të madhe, apo jo? Të shpresojmë sonde... Se vërtej, se jam alon me zemër zjeb të tjerëve, dhe me thanë. Po, arde. Se të tjerët mu nuk... Kalonat të dëshuin që unë e kisha nevoj, dhe me thanë, po një jeb të tjerëve një dëshuin që më ka thanë... Që të tonë vetë kja e që jetoj. Arben, shpresojmë sonde që të kemi lajme për në nëntënde dhe të ndëruar mi që unë... Do të doja sonde... Ja, të veqesh, të veqesh. Do të doja sonde pra të vazhdojnë me rrjedhën e emisionit. Po, Stella. Shikues i cili kërkon të shikoj dhe njërë nëse është të mundur fotografin e Prill Lucaj, pasi dyshojt se ndoshta në këto momente mund tjetë në qytetin e Fjerit. Prej Lucaj, edhe njerë... Nësë është e mundur, kërkojnë të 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 shikurës. Pra e parë, foton e ti, duhet t'japim një të dhënë të sakë, se është 1.90 i gjatë dhe është shumë i dobet. Pra, shumë i gjatë dhe i dobet. Dialekti ti është dialekti verior, pra dialekti një shqiptari të malit të zi. Origina e ti është nga Podgorica, këto janë të dhëna, të cilat ndoshtë ajo ndimojnë, pra në momentin që ne i publikojmë. Në fakt, për parë se të kalëm të një histori tjetër, unë do doja stafim ka përgatitur, si që thash pak më përpara disa raste, fillojmë të publikojmë shpet e shpet, pa unë bërko sepse nuk kemi shumë konë dispozicion.
Stella. Unë do të prezentoj historinë Edmond Merkaj, i cili ka lindur në Selenicë të Florës. Ai sot duhet jetë 42 vjeç dhe është i humbur për familjen e tij që prej datës 4 dhjetor të vitit 2012 në drejtim të paditur. Dua të bëj me dije disa informacione të dhëna që familja ka sjell në emisionin ton, që prej vitit 1990 Edmondi ka jetuar në Greqi më tepër në një fshat të Janinas. Dhe hera e fundit që ai është rinisur drejt Greqisë ka qenë data 4 dhjetori vitit 2012, ku i ka telefonuar së shoqes dhe i ka thënë se do t'ikte përsëri në shtetin grek, dhe ky është dhe momenti i fundit ku shënohet kontakti, domethënë ndërprerja e marrëdhënieve me familjen e tij. Prandaj nëse ka shqiptarë që na ndjekin sonte nga Greqia, do të kërkonim shumë ndihmën e tyre. Kalojmë tek fundi të bisedojmë. Qarë sot, emre ti është Elmi Bulaku, vendlindja Klin Kosovë, që prej vitit 1999 ka humbur kontaktet me familjen e ti nga Ljubljana e Slovenisë. Është larguar fillimisht në vitet 97, ka shëndruar tek një miku ti nga Kosova, ku dhe ka punuar në firmën e ti të ndërtimit, dhe duhet thonë që aty ka shëndruar deri në vitet 98. Dhe më pas është larguar nga kjo firmë ndërtimi, duhet ta përmendim dhe emrin se ndoshta ka ndonjë person që mund ta njohë, është emri Tradit Shymeraj, emri i firmës, vend në të cilën Elmiu ka shkëputur kontaktet me familjen e tij. Sot i bëjmë thirrje gjithë personave nga Slovenia. Dorina, ku themi në Sloveni, është përcaktuar në Ljubljanë. Në Ljubljanë të Slovenisë është vendi në të cilën është shkëputur dhe kontakti në tetorin e vitit 99. Atëherë të shpresojmë Albano. Sot do të riprezentojmë përsëri historinë e Ylli Malajt. Ylli Malaj është vendinë e Tepelem, datinë e vitit 1949. Mosha aktuale që ne e kërkojmë është 65 vjeç, i deklaruar i humbur për koincidencë të rastit në 12 marsin e vitit 1971, aso kohë vetëm 21 vjeç. Ylli Malaj kishte si dëshirë gjithmonë që të vazhdonte studimet jashtë shteti, por në pamundësi të regjimit, sepse familja Malaj në atë kohë ka qenë familje e përshkëtuar nga regjimi, nuk ka mundur ta realizonte këtë ëndër. Dhe për këtë arsye ka ardhur në qytetin e Tiranës për të takuar vetëm me Meçeun, por nuk e ka takuar. Dhe më njëherë pasi nuk arriti të takonte me Meçeun, shkon të takoj motrën e tij dhe i shpreh dëshirën e Ida se donte të vazhdonte studimet jashtë shtetit. Dhe merr një pohim në heshtje nga e motra e tij. Dhe kështu vendos se i të realizoj planin e aratisjes dhe pikërisht në 12 marsin e vitit 1971, a i aratiset nga Shqipria. Në bas të informacioneve të ardhura në emisionin ton gjatë viteve të kaluara, unë do të ripohoj ato pista që ne kemi ngritur, bëtë fjalë për pistën e Greqisë, për në Kanada, në Shëban, konkretisht në qytetin e New Yorku dhe të Detroit, dhe në Gjenevë. Pra mendojt se mundet të aratisur, fillimisht ka kaluar në Greqi, pastaj? Në Kanada, në Shëba dhe në Gjenevë. Familjarët kanë deklaruar se fillimisht ai është larguar me një shokun e tij nga fshati Picar i Gjirokastrës, por nga verifikimet e bëra ne vërtetojmë nga një informator, pikërisht nga një informator i Kanadas, i cili ka telefonuar në emisionin ton, ka qenë i shoqëruar edhe me dy djemë të tjerë nga Vlora. Pra ai nuk ka qenë vetëm. Identiteti të cilëve nuk dihet apo jo? Nuk dihet identiteti të cilëve. Pikërisht dhe me dy djemë të tjerë nga Vlora. Pra ka qenë një grup djemsh të cilët kanë ikur. Do të ndalesha tek pista e Gjenevës, pasi bëhet fjalë për një person i cili deklaron se e ka parë Ylli Malajin. Bëhet fjalë për një ceremoni zyrtare e cila ka ndodhur në Gjenevë në vitin 1998. Unë do ta them dhe ceremonia ka qenë përurimi i busit të heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ku deklaroi se Ylli Malaj ka qenë ka qenë në këtë eveniment, i cili deklaron që ka ardhur nga New Yorku dhe ka thënë në atë kur kanë biseduar që ka qenë nga Malaj. Ka kërkuar një person shumë të njohur, mos ta bëjmë publik emrin, por që ka të njëjtin mbiemër Malaj, nëse ishte i pranishëm në këtë eveniment. Unë kam rikontrolluar të gjithë dosjen e Ylli Malaj, kam rikontaktuar të gjithë numrat, por në pamundësi për të kontaktuar me të gjithë sepse prefekt vitesh, ata ndërojnë kontaktet dhe unë do i lutesha të gjithë personat që kanë dieni për Ylli Malaj, që kanë dhënë informacione vitet e kaluara dhe kanë dieni për këtë rast, të telefonojnë në emisionin ton sepse ndoshta do të bëjmë në gjurmët e tij. Sot ai duhet të jetë 65 vjeç apo jo? Sot ai duhet të jetë 65 vjeç. Jam disa të dhëna nga është me origjinë, jemi duke ndjekur dhe është me origjinë nga qyteti i Tepelenës. Nga qyteti i Tepelenës, pra sot duhet të jetë 65 vjeç. Në 12 mars të vitit 1971 është larguar ose më mirë është aratisur, ashtu siç denoncojnë dhe familjarët, që nga i moment nuk dihet më fati ti, me ardhin e tyre në emisionin ton, me publikimin e fotos së Ylli Malajt në emisionin ton, pra erdhen shumë telefonata, informacionit të cilat, mbi të cilat ne dërtuam gjithë të itinerar që sa po përmendi Albano. Me gjitha të, ne nuk është se kemi rënë në gjurmë të këti personi, si mbas të leshikuesve
që mendohet se mund tjetë Ylli Malaj. Vitet kanë kaluar, kemi quar njerëzit tam për të verifikuar disa nga informacionit, por sot e kësaj dite nuk kemi arritur të bijem në kontakt me këtë person. Po, Albano. Kam shkëmbyrë dhe një email me vullnetarin tonë që ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është shprehur i gatshëm për të verifikuar disa informacione që ne kemi dhënë, që kemi kërkuar për zotin Ylli Malaj, dhe ai këto ditë do të shkojë dhe do të verifikojë, dhe unë jam duke pritur nga momentin moment informacionet për ti për verifikimet. Albano, në këtë momenti që ne flasim, ku jemi përqendruar? Pra ku, sepse ndoshta na ndjekin shqiptar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ku jemi përqendruar? Në çfarë zonash? Unë Aida kam kërkuar me emrin Ylli Malaj në një motor kërkimi në internet dhe më kanë rezultuar në shtetin e Miami-t. Në Miami dhe ka pasur shumë persona me emrin Ylli Malaj. Unë këtë informacion e kam përcjell vullnetarit ton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ai do të merret thellësisht me detajet që i përkasin këtij personi. Mendohet sipas edhe disa pra të dhënave që ai vullnetari jon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilën unë dua ta përshëndes, ka marrë, mendohet se ka persona ndoshta në zonën e Michiganit që ndoshta mund ta njohin dhe mund të dinë të dhëna plus për Ylli Malaj, të cilat ne nuk i dim as dhe familjarët. Po, duhet të theksoj edhe informacionin e Detroit në Michigan, ku një zotëri ka telefonuar në emisionet e viteve të kaluara, ku pohon se vllai i tij ka një restoran në Michigan dhe ka të punësuar një person i quajtur Ylli Malaj. Unë këtë informacion e kam verifikuar, kam telefonuar personalisht pronarin e këtij restoranti dhe nuk rezulton që është Ylli Malaj, po është një person tjetër, po nga Shqipëria. Po nga Shqipëria, por nuk është Ylli që ne kërkojmë. Gjithsesi, kërkimet për të vazhdojmë, jemi përqendruar në këtë moment në Miami, të paktën sipas vullnetarit ton, i cili pra është duke kërkuar hap mbas hapi me të gjithë shqiptarët, të cilët ndoshta mund ta njohin një person i cili ka ardhur ose mirë është aratisur në vitin 1971 nga Shqipëria dhe ka ardhur drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, fillimisht Greqi, Kanada dhe pastaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendohet sipas disa të dhënave se në vitin 1998 ka zbritur në Gjenevë për një ceremoni që është zhvilluar aty, ka kërkuar ndoshta familjarët e tij, por nuk ka marrë për momentin pra në ato kohë asnjë informacion dhe nuk e dim se çfarë ka ndodhur më tej. Unë do të theksoj përsëri tek pjesa e Gjenevës, sepse aludohet që mund të ketë pamje filmike të asaj ceremonie dhe ndoshta dhe kjo ceremoni ka qenë me ftesa zyrtare, por unë kam kontaktuar me personin që nuk kam, më falni, nuk kam kontaktuar dot me personin që ka bërë organizimin. Që ka bërë organizimin sepse sepse për momentin numri i tij telefoni nuk më dilte i disponueshëm. Mund ta bësh publik emrin e tij? Për momentin më vonë. Sepse ndoshta na ndjekin. Okej, ndoshta disa sekonda më vonë ndoshta na ndjekin nga Zvicra dhe mund ta njohin. Duhet të theksuar Aida që kjo është një histori shumë komplekse, pasi i përket një nga ato historitë që janë me arratisje dhe me ku përfshihet edhe sigurimi i shtetit, ndoshta ky person ka ndruar identitet dhe ndoshta ndruhet edhe sot e kësaj dite. Dhe ne nuk e dimë të saktë nëse ai pra është akoma me emrin Ylli Malaj. Albano, ndoshta më pak më vonë mund ta bëjmë publik emrin e personit i cili ka bërë organizimin në Gjenevë të Zvicrës, dhe që mendohet sipas shumë teleshikuesve që kanë telefonuar në emisionin ton se njëri prej tyre pra mund të ketë qenë i pranishëm dhe Ylli Malaj. Do të jemi në pritje, ndërkohë që vazhdojmë rrjedhën e emisionit ton. Në këtë moment e kalojmë në një histori e cila gjithashtu siç e ndoqët pra sonte, pothuajse shumica e emisionit ju është përqendruar, i ka kushtuar vëmendje pra rubrikës ton Ironia e Fatit. Do të ngelemi sërish në këtë rubrikë dhe pikërisht tek historia e kujtim Hajdinit. Do doja të ngjitë së bashku, të ndjekim një insert, ndjekim historinë e tij dhe kthehemi më njëherë në studio. Rubrika Ironia e Fatit këtë herë ka trokitur në familjen e kujtim Hajdinit nga Mirdita. Jeta ka patur plot të papritura për të, që në momentin e ardhes në jetë. Siç kemi mësuar nga ai, kujtimi ka lindur më 8 gusht të vitit 1964 në veri të Shqipërisë, në Mirditë. Si shumica fëmijëve të tjerë, ai nuk pati një stres familjare të tijen dhe figurën e nënës ja zëvendësuan për shumë kohë punonjëse të shtëpisë së fëmijës në Shkodër. Në atë vënd, kujtimi u rrit dhe u bë 5 vjeç, dhe atëherë kur dukej se statusi i tij do mbetej jetim,
një dritë jeshile u hap edhe për të. Fatideshi që të dërgon të pranë ti Hysen dhe Kade Ajdinaj, të cilët u bën kujdestare dhe prindrit e kujtimit. Çifti Ajdinaj e rritën djalin një lloj si kur të ishte i tyre, por asnjëherë sa ishin gjallë nuk i treguan të vërtetën rreth prindërve biologjik. Kujtimi u shkollua në qytetin e Bajramcurit edhe pati një jetë normale deri në momentin kur në vitin 1994 Huseni, babai i Birsuës, u nda nga jeta dhe 5 vite më parë edhe nëna. Kujtimi krijoi familjen e tij. Ai gjeti njeriu në zemrës, Olimbin, me të cilën ka dy fëmijë, Shpëtimin dhe Eriadën. Së bashku me familjen e tij në vitin 96, Kujtimi emigroi për në Gjermani, ku vazhdon ende të punojë dhe të jetojë. Nëse në pamje të parë duket se gjërat shkojnë mirë për Kujtimin, në brendësitë e tij ende e mundon një breng, enigëm apo mall i pashuar të takoj ose mundësisht të përqafoj nënën e cila e solli në jetë. Ai nuk di asgjë për të, madje as emër nuk ja ka mësuar kurrë, por kjo nuk e smbraps nga vendimi i tij. Thellë në shpirt, e ndjen se ajo mund të jetë diku, ose së paku një gjurmë e saj do të gjendet. Kjo ishte historia e Kujtim Ajdinit. Kujtimi vazhdon të jetoj me familjen e ti në Gjermani dhe sonte ne do të kemi në një lidhje me Skype drejt për së drejti nga Gjermania. Dhe nëse nuk e di nëse kemi Kujtimi në linja apo jo? Linja? Linja nëmër 2, regjia? Mi mbrëma Kujtim për shëndetje. Me mam? Kujtim më dëgjon? Po, me mama i da të njëgjoj. Mirë mbrëma, sonte dhe njerë ne jemi duke publikuar historinë tuaj dhe në fakt ne ndoqëm pak sa gjithë këtë histori të dhimshme, me gjithë se ju jeni adoptuar dhe keni jetuar, keni marrë dashuri dhe nga prindrit birësues, apo jo? Po, po. Aha, por gjithmonë keni dashur të kërkoni rënjët tuaj, keni dashur të kërkoni të prindrit tuaj të vërtetë. Po, po. Aha, a mundet të ulesh pak zërin e televizori dhe të më dëgjosh në përmjet telefonit, Kujtim? Okay. Edhe mund të përqëndrosh pak kamerën, tani të shikojmë shumë mirë. Kujtim, pra vitet kanë kaluar, me gjitha të ju gjithmonë keni dashur të kërkoni rreth fatit të prindrëve tuaj biologjik, apo jo? Pa tjetër. Jeni drejtuar emisionit tonë, me gjitha të keni kërkuar dhe në mënyra tuaja. Po. Dhe me sa jam unë në djeni, keni rënë në gjurmë të nënës tuaj biologjike, apo jo? Po, si mbas të dhënave. Si mbas të dhënave, nëse ato janë të sakta. Kujtim, çfarë ke zbuluar, çfarë ke zbuluar ti për momentin? Unë për momentin, kom në përmjet të nga ana juj, nga ana misionit një tomën, kom në zbulu që emrin e kam bardhyl. Si? Emrin e ke bardhyl? Po, edhe nana ka emrin Dava. Aha. Ke arritur të lidhesh me pjesën e familjes, çfarë ke zbuluar më tej? Kam arrit lidhen me ta, kam bisedu me ta. Aha. Po, ta shihune pres përgjigje më shumë nga ju. Aha. Ti, se pak më përpara se ke menduar se emri jot ka qenë Bardhyl, apo jo? Shumë kam një gjuhë, po më kanë thonë e që e kom pasë dhe Kujtim. Aha. Kujtim, unë duat të tënde ditë shka tjetër. Ke kërkuar ndoshta për historinë e nënës tënde. Më thua se je lidhur me disa persona që ndoshta mund t'jenë njerëzit e nënës tënde. Në lidhje me historinë e babait tënd, në lidhje me njerëzit e babait, me babain tënd, ke kërkuar? Kam kërkuar, po s'kam gjetë mënyrë më lidhje me ta, se s'kam asnjë lidhje me ta. Aha. Në qoftë se unë sonte të jap një lajm.
i cili do të përmbysë të gjitha ato që ti ndoshta di për momentin. Po. Edhe do të sjellë tek ty identitetin tënd të vërtet. Po. Unë kujtim dua të të them se ti nuk je quajtur Bardhyl. Po. Në fakt, nëna jote, prindrit e tu të kanë quajtur sepse ti ke lindur nga një martesë normale. Po. Prindrit e tu të kanë quajtur Lucian Noka. Lucian Noka, po? Po. Noku, je Noka. Unë do doja në këto momente, je duke na ndjekur apo jo? Po tjetër. Aha. Do doja t'ja jepja fjalën Benardit, i cili do të thotë të dhëna të tjera. Pra ti sonte mësove për herë të parë, ky ka qenë emri jot i vërtet. Lucian Noka. Aha. Cilat janë të dhënat e tjera, Benard? Në fakt Aida dua të shpjegoj edhe për kujtimin, edhe për teleshikuesit dinamikën e ngjarjeve se si kanë ndrrjedh dhe rendin kronologjik të informacioneve që kanë mbritur në emisionin Njerëz të Humbur. Ne historinë e morëm vesh nga inserti. Por, nga ulumtimet që bëm, ne patëm kontakt me një zotëri i cili na tregoi një histori, pikrisht ato që përmendi kujtimi, rreth një zonje që quaj Dave, e cila ka qenë, kishte lidhur kuror me një person të quajtur Zef, nga rrethi i Mirditës, nga Rrësheni, por për rrethanat të caktuara, ata undan, dhe fëmia që lindi nga kjo martes është pikrish kujtimi. Ne e kemi bërë publike në emisionin Njerëz të Humbur, që dyshojmë së është, dhe kemi thënë gjithë një dyshojmë, sepse kemi patur disa mos përputhje me datën e lindjes së ti. Dhe më vonë, faktikisht, në basi publikuam këtë lajmë, kanë reaguar pjestaret e familjes të zonjës Dave, cila kujtimi është në DNA, por e shpjegojmë këtë për teleshikuesit, ka pak kohë e cila është ndarë nga jeta, dhe i kanë shkruar kujtimit, tashmë jetojmë një epokë të digitalizuar, i kanë shkruar në përmjet Facebookut, por gjithnjë kanë qenë dyshues rreth faktit se mund të kenë një lidhje gjaku mes tyre apo jo. Deri në këto momente, ne kemi mbajtur të pa publikuar historinë, pikrisht për të vërtetuar në qofse personi aktual, kujtima i dini, kishte lidhje me zonjën Dave dhe me personat tjerë të asaj familje. Dhe në fakt, ne zbuluam, si çdijej deri në këto momente, mendoj se kishte emër kujtim dhe nuk dija asgjë tjetër, më vonë u tha se ndoshta mund të ishte regjistruar me emrin Bardhyl, por kemi mësuar se ndoshta në momentet e fundit është vendosur nga nana që ti vihet emri Lucian Noka. Dhe figurojnë, këto janë të dhëna zyrtare. Kujtim, këtë dua të bëj të ditur, të gjitha këto të dhëna që ne po japim janë zyrtare. Janë të regjistruara, janë zyrtare dhe këto janë të dhënat e tua për identitetin tënd të vërtet. Atëherë Benard. Sepse i vetmi person në shtëpi të fëmijës i cili mban datëlindjen 8/8/1964 është vetëm ky person dhe ne kemi bërë lidhjen natyrisht edhe nga historitë e treguara dhe kemi zbuluar që kemi të bëjmë pikrisht me personin në fjalë i cili më mbrapa ka marrë identitetin kujtim ajdini. Dhe kemi marrë vesh dhe një gjë tjetër, se ditëlindja e tij në fakt nuk është reale, as ditëlindja, është regjistruar ndoshta 2 vjet me vonesë. Pra mund të jetë datimia 1962. Gjithashtu dhe për datën nuk jemi shumë të sigurt, por këtë e dim me siguri të plot që ai është regjistruar 2 vite me vonesë. Atëherë cila është atësia dhe mëmësia? Atëherë atësia e tij është Zef Noka, ndërsa amësia është Dava, është pikrisht zonja që deri tani kujtimi në fakt ka patur kontakte me këtë familje, fal publikimit që ne i bëm, dhe tani mund t'ja themi pa frikë që ai e ka të gjetur familjen e nënës. Çfarë mund t'i thuash për familjen e babait? Atëre, kujtim, më dëgjon? Jo, urdo. Ti quesh Lucian Noka, babai jot quaj Zef Noka dhe nëna jote quaj Dave. Ti, në fakt, je lidhur në një farë mënyre me njerëzit e nënës.
Më dëgjon. Megjithatë, ne je i gëzuar. Në emisionin un kam një surprizë sonte për ty. Po mos, thjesht zakonisht. Kujtim, kam një surprizë sonte për ty. Në fakt nga familja e babait, ke qenë i vetmi mashkull ose më mirë je i vetmi mashkull në familjen tënde të babait. Unë sonte me në studio sepse as babai jot fatkeqësisht nuk jeton më, por sonte në studio un kam hallën tënde dhe djalin e hallës, të cilët kanë ardhur për ty. Mund të vini sepse çu vash. Okej, rini aty, vetëm ju t'jeni rehat. Kujtim. Faleminderit, Aida. Kan mikrofon. Kujtim, dëshiron të flasësh, dëshiron halla jote quhet Dila dhe djali i hallës quhet Viktor. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. A dëshiron të dëgjosh tani historinë tënde nga ana e babait dhe sa shumë të kanë dashur dhe të kanë kërkuar ata? Patjetër. Viktor, mund të flisni? Po, dëgjoni, po, prej aty. Jeri, ju falenderoj për emisionin, ju bashkëpëstafin. Faleminderit. Kaq emision fisnik, po edhe kaq i vështirë, se ka një përplasje nga më të lëshmet. Ne kërkojmë do në djalin e vllajt, unë jam Agja. A ti e Xhaxhaj? Xhaxhaj i kuqinë. Pra ka ardhur halla dhe Xhaxhaj? Është motra e babës. Motra e babës. Nërsa unë jam vllaj. Vllaj i babës. Emisioni që drejtoni është kaq fisnik, por dhe kaq i vështirë. Po dhe momentin të atyre kur ai është regjistruar në shpinë e fëmijës, ka pas me probleme se ai ka qenë me emrin Bardhyl, ashtu si që thot, por është regjistruar me emër Luciano Prefekt. Ashtu, unë jam nga Tharri, quhem Viktor Noku, nuk quhem Viktor Noka, se Noku me Nokën një të ndryshme. Vllai që më ka vdek, ka pas i defekt ke kamë, se ka qenë në plagos nga i shok i veti, edhe ai fatkeqësisht ka humbur jetën. E ama ishte e re dhe iku me gjithë djalin në pranë familjes që ishte e rritur. Edhe djalin e regjistroi në shpinë e fëmijës nga që do martohej, do krijonte një jetë të re dhe burri që do ta merrte për kohën që ishte aty, nuk e merrte me fëmijë. E kuptoj. Tani kanë ndodhur 3-4 përplasje emra shtën për të. Po të rëndësika që ju po flisni sonte. Pastaj dhe e nana e Bardhylit, ose e Kujtimit, si themi ne tani, ajo e ka pas lënë amanet që mos me hapë zonën e gojë, se unë kam pas fëmijë dhe kam pas të regjistruaj. Kjo është merita e djalit motrës, e djalit halës e Kujtimit, që ka të paktën 30 vjet që e kërkon, e kemi kërku dhe në tjertë, për s'kemi pas mundësi për ta gjatë të tjilë, nga që ishën në ruhe emrat edhe nuk di asiloj adrese. Falëndrej në mënyrë të veçanë zotin Benard për bashkëpunimin. Për bashkëpunimin që ka bërë. E prashur, tani zoti Kujtim. Mund t'i flasësh Kujtimi. Zoti Kujtim ka dhe. Sepse na dëgjon. Ka dhe Xhaxhajin. Edhe Hallën. Ka dhe Hallën. Zonja Dili, dëshiron t'i thuash diçka? Çfarë mund t'i thuash Kujtimit? Ka dhe Kushit. Pastaj Kujtimit i them të ketë një jetë të lumtur. Kujtim! Është i mirë pritur kur të dohe e si dohe se ka Xhaxhajin e vetë. Kujtim, mund të flasësh me Viktorin. Xhaxhaj jeton në Lezhë, punon fotograf. Halla jeton në Tiranë, ka një familje të tanë. Pa dënë imi një familje e gjanë. Të kompletuar. Rrëth familjarët që i kam dënë djenë motrash, kalin numërin 20. Një familje madhe, që kjo është i mirë pritur. Zonja Dile, dëshiron t'i thuash diçka Kujtimit, ose më mirë Luciano, si që keni, por ne Kujtim e njohim. Falenderoj njëherë ju, dhe shumë, e me gjithë stashin. Falenderoj. Stashin janë gazetarë, për këtë gjënë të madhe, këtë punë të madhe si e gjënë zërë ju. O zemrë gjonë. A do t'i flasë shkëtimi? O zemrë gjonë shumë. Falënderoj shumë ju njëherë. Falënderoj Kujtimin. Ka emocione. Falënderoj Kujtimin. Unë do doja të ndishme dhe... A tjekë? Në ekran,
ose ndërkohë që çfarë dëshironi ti thoni? Çfarë dëshqa aty ku jeni? Dëshri. Neri do doja të më nxirit në plazën pra kutimin. Po? Jo, se s'e shoh. Njëra dhurata më e shmuar që është nga Zoti Benar që motra e ka pas pikë të dobët edhe këtë realizoi. Kjo ka të pun pas marak ne tash shpej kallaj shpej. E ke pas marak që ta kërkosh kujtimin apo jo? Po, kam pas marak me ma xhur gjali. E kërkoj gjali shumë. Kujtim. Kujtim më dëgjon? I emocionuar apo jo? Po, nuk e prisi, nuk e prisi. Nuk e prisi sonte. Jo. A mund të flasësh, mund të flasësh me hallën tënde, me xhaxhajin tënd? Patjetër. Aha. Patjetër. Po mund t'ju flasësh, se të dëgjojnë. Alo, mama. Mirë, mama. Mirë, mama. Si jeni, a jeni mirë? Mirë jeni. Ju si jeni? A jeni mirë? Kujtimi dëgjon? Mirë jena. Po, një gjë shumë mirë. Familjen si e keni? Mirë jena, familjaj. Cila është përbërja familjes tale, kujtim të dim? Kujtim, duan të dinë si është familja jote, sa fëmijë ke, cila është përbërja e familjes? Kam një qënë, një gotë. Jemi 4 pjestarë familjes. 4 pjestarë në familjen tuaj, ka një djalë dhe një vajzë. Prej vitesh jeton në Gjermani. Kujtim, unë shpresoj që ju mos ndajeni më asnjëherë, ndërkohë që nuk e di, por ti tashmë ke gjetur dhe njerëzit e nënës, dhe njerëzit e babaj, dhe në një farë mënyrë jeni kompletuar të gjithë. Faleminderit shumë Aida, nuk di si ka është problem, faleminderit shumë. Absolutisht jo, ti në fakt ke vojtur shumë për t'i kërkuar, i ke kërkuar gjatë gjithë kohës, vazhdimisht ke marrë në emisionin tonë, i ke kërkuar vetë në mënyra shumë të ndryshme, me gjitha të, ndoshta sonte ishte momenti që ti të merje vesh të vërtetën e plot të kësaj familje, e cila ishte ndarë, por që ti isha i shkaktari që në këtë mbrëmje i bashkove. Faleminderit Aida shumë. Unë të përshëndes, dëshiron të thuash diçka, Viktor, po. Kujtim, Gjagjaj ka 2 djem dhe 2 vajza. 2 vajza të martume dhe djalin, kam i djal beqar 23 vjeç. Po, pra, me sa duket ke një familje të madhe, kujtim. Të dirish zoti. Gjithë të mirat. Të urojmë gjithë të mirat dhe shpresojmë që ju mos ndajni më asnjëherë, ne do t'ju lëmë. Halla është ka 4 djem dhe 4 vajza. 4 djem dhe 4 vajza, ndërkohë që... Ndërkohë që ju do flisim do shta dhe në basë emisionit, kujtim ne do t'ju japim numrat e kontaktit dhe gjithë ato lidhje që ju dëshironi prej kohë është i kishit. Unë të përshëndes... Aida, të falenderoj nga zema, përzemë shift, unë dhe edhe gjithë stafin tëmë. Falenderit shumë kujtim. Edhe unë të falenderoj që besua tek ne. Shumë falenderit. Edhe unë të falenderoj shumë që besua në emisionin tonë. Edhe të gjitha ta që kanë bërë... Falenderit. Gjitha ta që kanë bërë një punë një tjarë zakonshme në rasë në fjalë Benardi, dhe të gjithë të leshikuesi që kanë dimuar, familja që ka qene gatshme, si nga ana e nënës tënde, por dhe nga ana e babajt. I përshëndesim dhe të gjithë familjarët e nënës tënde. Unë të përshëndes dhe të uroj që sonte të apet pra një faqëre në historinë e jetës tuaj, edhe mos ndajni më asë njerë. Faleminderit shumë, Aida. Natën e mirë, mirupafshim. Pra, këtu përfundon kjo histori, kujtimi është shëndoshë mirë, ka familje e ti, ka një djalë dhe një vajzë, jeton prej kohësh në Gjermani, mbajtë së misionit do t'ju japim numrat e kontakti dhe gjithë shka që ju të lidheni e të flisni vazhdimisht. Aida, ju falenderoj dhe gjithë staf, kini ishtë një staf në regullushëm, bëni një punë të humane të shkëllqyrë, zotin i mbo. Falenderit dhe njerëzit që erdhën t'ju urojnë për nipin që gjetët, shpresoj mos ndajni më asnjëherë.
Këtu përfundon në historia e kujtim Majdinit dhe unë shpresoj që të gjitha historit të kenë të njëjtin përfundim, ndërkohë që do të vazhdojmë me publikim, po, Janula, ke diçka një rast për publikuar, apo jo? Bëhet fjalë për Olse Dajkon, i cili është datëlindjes 20 shkurt 1973, është nga qyteti, nga rethi i Korçës, nga fshati i Voskopojës, dhe ka humbur kontaktet me familjarët që prej datës 23 korrik të vitit 1993, nga qyteti i Livadhjas, nga Greshia. Në të theksoja se Olsi Dajko njëhet me emrin Vangjel në shtetin grek dhe ka humbur kontaktet që prej datës 23 korrik të vitit 1993, po kështu do të bëja thirrje dhe gjithë shqiptarve që njohin pronarin e Olsi Dajkos par pra në vitit 1993, i quajtur Sotir Kajas, dhe është një shtetas grek dhe që banonte në atë kohë në qytetin e Livadhjas, pra në shtetin grek. Atëre kërkohet, pra kërkojmë të kontaktojmë një person të quajtur Sotiris Kajas, i cili jeton në Livadhja, shtetas grek. Në fakt, familjarët kanë pasur një numër kontakti të këtij, kanë folur më përpara dhe ky ju ka treguar një version tjetër për djalin e tyre, pra për Olsi Dajkon, për sa i përket një telefonate që është bërë nga Italia, duke u thënë se ai është larguar nga unë dhe ka shkuar në Itali, më ka telefonuar që andej, por asnjëherë nuk është vërtetuar ky fakt dhe ne duam sërish të kontaktojmë me këtë zotëri i cili me sa duket ka ndruar numrin e telefonit. Dhe ne sonte ju bëjmë thirrje gjithë ato shqiptarve që na ndjekin nga Livadhjaja dhe njohin një zotëri, një shtetas grek me emrin Sotiris Kajas. Në qoftë se kanë mundësi të na sigurojnë një numër telefoni të këtij zotërie, të kontaktojnë menjëherë me emisionin tonë. Vazhdojmë rastin tjetër sepse prezentoja rastin e Albana Bicos. Datëlindje 17 dhjetor 1974, qyteti Lushnjës, aktualisht ajo është 40 vjeçe. Ka humbur kontaktet në 22 qershorin e vitit 1996, në atë kohë ka qenë vetëm 20 vjeç. Albana punonte si shitse në një dyqan bukën e lagjit në saj në Lushnjë. Do doja regjia të më ndihmonit me foton, e Albana Bicos. E Albana Bicos. Po. Ndërkohë që rjeta e saj vazhdonte të rrihte normalisht, ajo shoqëroi i tregon nënës së saj që shoqëroi me një djalë, unë nuk doja bëj publik mbi emrin, do të them vetëm emrin, i quajtur Leonard. Pra, dhe, po? Më shoqëroi me këtë djalë i cili quhej Leonard dhe kur i rrëfen nënës që kam një shoqëri me këtë djalë, i thotë që nuk kam pëlqim për këtë dhe historia mbyllej këtu. Dhe një javë para se të largohej nga banesa, pra 22 qershorin e vitit 1996, pronari i dyqanit të bukës deklaron se vinte e takonte shpesh një afërm i Leonardit. Dhe njerëzit që kanë parë në datën 22 qershor deklarojnë që ajo është larguar me një makinë tip Mercedes të bardhë, ku shoqërohej edhe nga Leonardi. Por nga verifikimet e familjarëve, nga ku nëna e vajzës Albanës ka kontaktuar me nënën e Leonardit dhe i ka thënë që për t'i kërkuar shpjegimin për vajzën. Nëse kishë ndjeni? Ajo i thotë që djali im nuk ka lidhje me këtë histori dhe ai ka ikur në Bologna po atë ditë në Itali dhe nuk ka qenë i shoqëruar me Albana Bicon. Informacioni i fundit për Albanën vjen në korrik gusht të vitit 2008, në Lamia të Greqisë. Pra, në fakt, ata deklarojnë, pra Leonardi deklaron se nuk është larguar me Albanën, familjarët vazhdojnë kërkimet dhe vjen një informacion për të edhe njerë që i cili na çon në një pistë tjetër. Informacioni fundit vjen në korrikun dhe gushtin e vitit 2008, ku një person deklaron se nga një njohje rastësishme ka arritur të dalloj nga bisedat e zakonshme që bëjnë mes njerëzish, që bëj fjalë për një vajzë nga Lushnja, po bazohet tek fotot dhe në bazë të disa të dhënave që nuk do të bëjë publike për momentin. Dhe konkretisht në Lamia në Greqi. Në Lamia të Greqisë. Kjo është arsye pse ne sonte ripublikojmë foton e saj. Në fakt ne e kemi trajtuar historinë e Albanës. Kemi kontaktuar me njerëzit tanë të cilët kanë udhëtuar drejt Lamias për të kërkuar ndoshta gjurmët e saj. Për momentin absolutisht nuk kemi zbuluar asgjë dhe kjo është arsye pse e ripublikojmë foton dhe të dhënat e saj këtë mbrëmje për të mbledhur informacione nga të gjithë ju që ndoshta dini të vërtetën e Albana Bicos. Kalojmë tek rastit Dorina. Doja të prezentoja dhe rastin e Ludovik Grudës, sot ai duhet t'je 49 vjeç, vendlindja e ti është qyteti Shkodrës dhe rezulton një umbër për familjen e ti në 13 korrikun e vitit 1986 në drejtim të paditur. Në atë kohë ka qenë një djalë i ri që kryente shërbimin ushtarak në qytetin e Beratit, ka shkuar në familjen e ti për 3 ditë leje, ka thënë se do të shkonte në plazh në Velipoj,
është larguar së bashku me një mikun e tij po nga Shkodra dhe më pas nuk dihet se çfarë ka ndodhur me këtë person. Pas 3 muajve familja ka marrë një informacion që ai ishte arratisur duke qenë te sistemi i asaj kohe, çka e kanë lejuar atë që ndoshta sipas informacioneve nuk dihet nëse janë informacione të sigurta, mund të jetë shpërngulur në Jugosllavi dhe me një identitet tjetër. Të paktën këto janë të dhënat e fundit. Këto janë të dhënat që familja disponon. Ne sot i bëjmë thirrje gjithë personave që janë duke ndjekur foton e Ludovik Grutës, në qoftë se kanë parë një person të ngjashëm, të telefonojnë ose din diçka në lidhje me historinë e tij. Le të shpresojmë Dorina se do të telefonojnë sonte edhe për këtë histori. Janula. Ja, sot do të kërkojmë dhe fatin e Fehim Kakmazit, ose më saktë do të kërkojmë pasardhësit e Fehim Kakmazit, i cili është nga qyteti Korçës. Në vitin 1920 ai është larguar drejt shtetit turk, por është kthyer përsëri në vitin 1922 dhe që ka mbajtur kontakte me djalin e tij në Shqipëri, pra me Muaremin, deri në vitin 1979 dhe që prej këtij viti ka humbur kontaktet me të. Sot Fehim Kakmazi nuk jeton, por mbesa e tij Nexhmi Efeta kërkon të lidhet me familjarët e tjerë të Fehim Kakmazit, pra në shtetin turk. Pra, sonte kërkojmë ndihmën e gjithë shqiptarëve që jetojnë në Turqi, është përcaktuar në çfarë vendi të Turqisë? Në qytetin e Stambollit. Në Stamboll. Nëse ka shqiptarë sonte që ndjekin emisionin ton nga Stambolli dhe ndoshta njohin familjarët e Fehim Kakmazit, do t'ju luteshim të kontaktonin më njëherë në emisionin ton për të marrë vesh pra të dhëna se si ka qenë jeta e tij atje dhe çfarë është bërë me të. Në fakt javën e kaluar ne kemi publikuar një histori tjetër turqie dhe dua t'ju vë në dieni, por dhe familjarët nëse na ndjekin, kërkimet vazhdojnë, ndoshta është pak e vështirë, por jo e pamundur, gjithsesi bashkëpunëtorët e emisionit tonë në Turqi, të cilët unë dua t'i falenderoj, janë duke bërë një punë pra të jashtëzakonshme për të kërkuar fatin e këtyre njerëzve, të cilët kanë ndarë kontaktet me të dashurit e tyre para shumë e shumë vitesh dhe pikërisht këto histori i takojnë rubrikës tonë Kthim pas vitesh. Do të presim sonte lajme edhe nga shqiptarët që ndjekin emisionin tonë nga Turqia. Janula, për informacione për zotin Fehim Kakmazi, por dhe për raset e tjera. Atë Benard. Më that pak më përpara për të përsëritur edhe një herë kërkesën e një zotrie nga Prizreni, i cili kërkon xhaxhajin e nënës së tij, i cili quhej Selam Thaçi. Ai është larguar nga Kosova rreth vitit 1945 dhe ka jetuar në rrethin e Fierit, të paktën siç e dinë ata, dhe ka punuar si inxhinier tek puset e naftës, po në këtë zonë. Ata dinë që ka patur dy vajza, por për fat të keq nuk kanë fotot e tyre dhe nuk janë të sigurt për emrat që mund të kenë mbajtur. Kanë komunikuar deri në vitin 1974 dhe më pas kanë shkëputur kontaktet për rrethanat që tashmë mund të merren me mend. Pra, edhe një herë, një zotri nga Prizreni, kërkohet familja e zotit Selam Thaçi në rrethin e Fierit, nuk e dim me saktësi se ku mund të kenë jetuar, dim thjesht që ka punuar si inxhinier tek puset e naftës në Fier dhe ka patur dy vajza. Nuk e dim nëse ai vazhdon të jetojë akoma aty apo jo, por gjithsesi të shpresojmë që na ndjekin sonte nga qyteti i Fierit. Jam i sigurt që na ndjekin nga qyteti i Fierit ajta, sepse edhe për historinë e Prel Lucajt ka patur prapë sinjalizime nga qyteti i Fierit dhe nga qyteti i Vlorës. Bile zgjej rastin, nëse është e mundur t'i kërkojmë regjistrin ta japin edhe një herë foton. Foton e Prel Lucajt. Pasi kërkojnë shumë qytetar. Ndërkohë regjia do doja të më ndihmoni me foton e Prel Lucajt dhe me sa shikoj ka një numër të madh telefonatash. Të mbrëmje, unë nuk e di nëse cila po, Janula. Ka telefonata për Prel Lucajt, kryesisht nga qyteti i Vlorës dhe nga qyteti i Fierit, do të veçoja një zotri cili ka thënë se ka parë ditën e njëjtë në orën 9 të mëngjesit dhe ka përshkruar me të njëjtat detaje, pra që është i gjatë, është i dobët dhe jeton domethënë prej disa kohësh në këtë qytet. Pra sipas zotris dhe bëhet fjalë për ditën e njëjtë në orën 9 të mëngjesit. Në çfarë zonë në Vlorë? Në zonën e jemi duke ndjekur dhe foton e tij. Po, është parë afër afër qendrës në Vlorë. Gjithsesi nuk e dim është ai apo jo, le të mos nxitohemi, megjithatë ju thatë se dhe nga Fieri kanë ardhur të tjera informacione, po për një person të ngjashëm, le të themi tashmë, me Prel Lucaj, sepse nuk e dim është ai apo jo. Albano, bëjmë një përmbledhje sepse duhet ta mbyllim. Një informacion i minutës fundit, do të kalojmë në një qytet tjetër, bëhet fjalë për qytetin e Pogradecit, ku një zotëri deklaron për Prel Lucaj. Për Prel Lucaj, se ishte ky informacion tek e ka parë në rrugën Rinia në qytetin e Pogradecit.
ka qenë i ulur, thot, ka qenë i dobët, i gjatë, ka qenë mbi 85 i gjatë. Ka përshkuar edhe veshjen, ka pasur një xhup tre çerek ngjyrë jeshil, blue jeans i veshur keq. Thjesht bazon tek fotot që nuk është foto se kanë... Unë i kërkova të bënte një foto dhe u tregoj gatshëm që nesër nëse e sheh sërish do i bëj një foto dhe do e nisin redaksion. Kjo është ndihmesa më e madhe që ju mund t'i bëni emisionit ton, pra thjesht një foto, ne do të vërtetonim është i njëjti person apo është dikush tjetër. Po? Në fakt, publikuam foton e Sokol Tërvoli dhe në faqen tonë zyrtare në Facebook dhe ka patur interesime për të, ka patur, kanë qenë edhe disa informacione të para për të. Na kanë dhënë dy pista kryesore deri më tani, të paktën nisur gjithnjën nga ngjashmëria me foton për në Hollandë dhe në Belgjikë, në një zonë të Belgjikës. Prandaj do i kërkoja regjistrit na ndihmonte me foton për të bërë edhe një herë të dhënat e tij. Atër bëhet fjalë për Sokol Tërvolin, 36 vjeçarin nga Gramshi. Ai ka shkëputur kontaktet me familjen që prej 23 maj të vitit 2004 nga Firenze e Italisë. Thuhet se ndoshta mund të ketë mbajtur dhe një identitet tjetër si shqiptar nga Kosova, identitet i quajtur si Nasser Shala, por kjo nuk është e sigurt nëse mund të jetë informacion i sakt, por të paktën deri më tani këto janë të dhënat që vinë për të. Thuhet se mund të ketë qenë në një burg në Hollandë dhe të paktën sonde, siç kanë mbritur informacionet, ka disa gjurmë të tij ose rreth një personi të ngjashëm që vinë nga Belgjika. Nga Belgjika? Po. Të shpresojmë nëse flasim për njëtin person apo thjesht ngatrohen nga foto e tij, gjithsesi do të jemi në pritje edhe gjatë gjithë ditëve në vazhdim. Më thoni ku jemi me informacion sepse duhet ta mbyllim për mbrëmjen e sotme. Albano. Telefonuar për rastin e Arben Rihnës, ku deklaron është e gatshme që të nëndimoj me informacione për zonën e Malsisë Madhe, zonën e Bajcës, sepse thot që unë i njohë, kam njohje të gjëra në të zonë, dhe unë një kalova se edhe informacionin, dhe shumë shpejt do të kemi bashkëpunim me zonën, dhe dashzoti kemi informacione pozitive. Dorina? Dhe një tjetër informacion për prej Luca, një vajza që telefonon të nga qyteti Fierit e ka parë ditën e hënë në orën 12:30 të drekës dhe mendon se është ai sepse i është afruar e ka pyetur në shof se ishte prej Luca apo jo dhe zotria ka thonë që më ke ngatruar me një person tjetër, po nga e folur e tha duke që nuk ishte nga Shqipëria po fliste një gjuhë pak sa ndrysha. Gjithsesi ti pari dallu si ti është një kishte ngjashmëri, ishte i gjatë i dobët tha dhe ngjasonte shumë personin në foto. E ka parë ditën e hënë në qytetin e Fierit tek lagja 11 janari. Pra sonte jemi përqendruar ose më mirë grumbulluar në qytetin e Fierit në informacionet tona në lidhje me Pre Luca dhe informacionin që ka marrë Janula për në qytetin e Vlorës, në qendër të Vlorës. Më thoni Seda Stella, sepse ju shikoj që keni marrë duhet ta mbyllim, më thoni. Në qytetin e Fierit. Po në qytetin e Fierit. Stella. Alo, zotri. Luca, edhe unë kam arë informacion, sërish telefonuesit këm gullin se një person një gjashëm, është parë në qytetin e Fierit, të barin ja mund të gjejmë, ndoshta çdo ditë aty. Në lidhje me rastet e tjera, keni pasur ndonjë një informacion i cili duhet publikohet dhe ndoshta ndimon edhe teleshikuesit që ndjekin emisionin tonë. Benard, në lidhje... Po, ajde, ka patur edhe për rastet e tjera, kanë ardhur me mesazhe, kanë ardhur gjithashtu edhe në adresën tonë zyrtare. Unë do të thoja se ka patur interesime për Bleona Mate. Megjithatë, unë i falenderoj nga zemra të gjithë ata të cilët kanë dërguar mesazhe, por duhet të kemi parasysh një gjë që duhet të jenë më konkret në dhënien e informacionit, sepse shpeshherë mund të thonë që kemi parë në zonën e Selanikut ose kemi parë në zonën e Athinës, por duhet të jenë më specifik në dhënien e informacionit, sepse kemi të bëjmë me një fëmijë të vogël i cili fare lehtë mund të jetë ngjashëm me qindra fëmijë të tjerë, të cilët mund të qarkullojnë në një qytet. Nëse është Bleona, ajo ka një shenjë dalluse apo jo bukurie, ka një të djegur në faqen e saj të djathtë. Dhe kjo ndoshta e dallon edhe nga të tjerat, ne kishim foton e saj, por ajo sot duhet të jetë 10 vjeç, mosha ka kaluar, nuk e dim se si është, nëse është gjithmonë Bleona. Gjendja e saj, megjithatë ka pasur edhe telefonata të tjera dhe mesazhe, të cilat do të verifikohen në lidhje me Bleonën. Ju falenderojmë shumë. Të shpresojmë se ku do të na çojnë të gjitha këto informacione, nuk e di nëse ka pasur ndonjë reagim edhe nga policia për sa i përket kësaj historie.
në lidhje me rastet e tjera, me historitë e tjera, kemi diçka tjetër që mundet të publikohet? Stella, ka pasur diçka sonte? Për sa i përket rasteve të shumta që ne prezantuam natën e sotme, kishte ndihmës nga Greqia për historinë që unë publikova të Edmond Merkaj nga Flora. Disa persona u treguan të gatshëm për të verifikuar në zonat ku mendohet se mund ketë jetuar Edmondi. Të shikojmë se si do të jenë të gjitha këto. Në lidhje me telefonatën e fundit, duhet ta mbyllim. Se da është për kë person është ky informacion? Është një rast i ri, një zotëri që li kërkon në nënën e tij biologjike. Atëre, po, Benard, ka diçka tjetër? Jo, ai ka patur faktikisht informacion edhe për rastet që u transmetuan ke bloku i pasaportave televizive. Por që duhet verifikuar informacionin që kanë dërguar. Atëre, të gjitha këto që keni marrë sonte, pra, edhe të gjitha ato informacione që ju keni dërguar të nderuar teleshikues edhe nëpërmjet mesazhit, në numrin në celular të cilin e kemi pasur të afishuar gjatë gjithë sa mbrëmje, të gjitha këto të dhëna do të verifikohen, të shpresojmë që do të na çojnë pra drejt zbulimit të këtyre historive dhe rasteve që ne kemi publikuar sonte. Në fakt, sonte ka qenë një mërkurë e suksesshme, sepse në tre rastet kryesore që ne kemi publikuar, të treja rastet janë zgjidhur dhe unë për këtë dua të falenderoj fillimisht ju të nderuar miq, pastaj dua të falenderoj stafin tim për punën e palodhur, dhe të gjitha ta familjarë që besuan në emisionin tonë. Unë shpresoj që ju të vazhdoni pra ndimesën, që ndimesa me madhe, unë e them vazhdimisht është informacioni juaj, edhe në ditët në vazhdim. Falenderoj të gjitha ta të cilët kanë telefonuar këtë mbrëmje, bashkë takojmë i javës që vjenë të njëtë në orë, dhe ratër natë në mirë dhe mirë pafshë.